Mirëmëngjes dashur miq, mirë se vini në A2CNN, mirë se vini në Dita Jonë, tjetër takim së bashku. Jemi në ditën e mërkurë 20 mars për qëndruar sërish në shoqërinë e njëri tjetrit. Unë jam Aulona Minga. Unë jam Blendi Salaj për 1 orë e 45 minuta në vazhdim, drejt për drejt nga ABA Center këtu në kryeqytet. Ne vim në shtëpitë tuaja për t'ju sjell njoftimet kryesore të ditës, disa prej temave interesante dhe të ftuar që do të na bashkohen këtu në studio për të folur mbi këto gjëra. Po dhe ja se për çfarë do të diskutojmë dhe do të servirim sot në program. Ndjekim temat kryesore. Sot në Dita Jonë do të sjellim në studio të rinj që idetë e tyre të biznesit i kanë kthyer në realitet si pjesa e një cikli këtu. Në Dita Jonë sot do të fokusohemi tek biznese që lidhen me teknologjinë dhe do të takojmë Adela Kallanxhin nga altropost.com dhe Inva Veliun dhe Leandro Aliajn, cilët vinë nga Proactive Technology. Sot në Dita Jonë do të trajtojmë edhe temën e identitetit, si ndryshon ai përballë modernitetit, çfarë rëndësie mbart për secilin prej nesh dhe për gjithë së bashku. Do të flasim mbi këtë temë me Redi Shehun, studiues i cili vjen sot nga bordi editorial i revistës Medius, e cila ka trajtuar çështjen e identitetit në numrin e saj të fundit. Disa ngjarje të rënda kanë ndodhur këtë muaj në kryeqytet, e fundit prej cilave erdhi një natë më parë kur i riu Jurgen Kurti u vra në qendër të Tiranës. Për të folur për dinamikat e këtyre vrasjeve në vende publike dhe punën zbuluese të policisë, ne do kemi sot në studio kolegun ton të A2CNN, Julian Kasapi. Pra këto do të jenë disa prej temave që do trajtojmë në programin ton, natyrisht jo vetëm këto, por dhe të tjera. Dhe si përherë ne duam t'ju bëjmë edhe ju pjesë të programit, sepse si përherë, si çdo ditë, si çdo mëngjes, në faqen e A2CNN, në Facebook sidomos, ne hedhim pyetjen e ditës dhe duam të ndërveprojmë edhe me ju. Dhe sot ju pyesim, a mund të ruhet identiteti kombëtar në globalizëm? Çfarë mendon ti, Olona, mund të ruhet identiteti kombëtar në globalizëm? Për mendimin tim është shumë e vështirë, aq tepër për vende të vogla si ne, të cilët ndoshta duket sikur na asimulojnë këto kulturat e mëdha. Aq më tepër duke qenë se duam të integrohemi në kulturat të mëdha dhe në vende të mëdha. Për popujt e vegjël ka qenë gjithmonë e vështirë, për tonin sidomos, sepse aq i vogël sa është, megjithatë ka qenë një histori deri tani e suksesshme, po themi, sepse Shqipja ka mbijetuar, komi shqiptar ka mbijetuar kundër gjasave për ta bërë këtë gjë, por globalizmi është një sfidë tjetër. Dhe në fakt, kur flasim për identitetet tonë ndonjëherë edhe mbivendosen, sepse ti nuk je vetëm një gjë, po je shumë gjëra, ndër të cilat edhe shqiptar. Por sot do të fokusohemi tek identiteti kombëtar, për sa i përket pyetjes që kemi për ju në Facebook, pra si mund të ruhet ky në këtë botë globaliste. Të qenë një debat që disa bënin edhe ekonomik, që thoshin se nëse përdorim vetëm një gjuhë, domethënë shumë gjuhë, do të kursenim të paktën 50 miliardë në vit, që janë kostot e përkthimit, do ishim shumë më efikas në komunikim me njëri tjetrin. Por do të nisnim kulturën, letërsinë. Pra duhet kuptuar se cila do të ishte ajo mesme art në këtë rast. Po gjithsesi, ne kërkojmë opinionin tuaj, do të kemi deri të shehun pra siç thamë edhe pak më vonë në emision për të diskutuar gjithësisht këtë temë. Mirë, në rregull. Atëherë tani është momenti për të marrë edhe informacionet e para të ditës, për të lidhur me studion e lajmeve. Kemi atje Erionin, i themi mirëmëngjes. Mirëmëngjes Erion. Mirëmëngjes Erion. Ti si shikon këtë temën që kemi hedhur sot si pyetje edhe në Facebook? Mundet identiteti kombëtar apo si mundet identiteti kombëtar të mbijetojë në një botë që bëhet gjithmonë më globaliste, më gjithëpërfshirëse? Blendu ka marrë pjesë në një forum që fliste për globalizmin këtu e 10 vjet më parë, dhe që prej atëherë më duke e çuditshme sepse globalizmi ishte një term i ri që kishte hyrë në këtë botën moderne ku ne bëjmë pjesë, dhe ndihesha i friksuar kur na thonin që është kërcënimi më i madh që ndodhet sot para njerëzimit. Dhe praktikisht pas 10 vjetësh mund ta kuptojmë se si shumë vlera janë shkrirë në një dhe ne jemi gjithmonë më pranë asaj thënies që e gjithë bota është një fshat i vogël dhe ku asgjë nuk është identitet korife. Pra janë të gjitha të sheshuara dhe të bëra njësh. E vërtet. Vetëm do të themi vetëm një gjë, që globalizmi ka gjithashtu anë shumë pozitive, nuk është e tëra se merret si kërcënim, ka dhe shumë gjëra që janë të mira nga globalizmi, por është kjo pra, që i ka të dy anët e kësaj monede. Okej. Mirë, do ta trajtojmë këtë temë natyrisht. Faleminderit juve. Nga Shkodra, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi shpjegoi para përkrahësve të saj arsyet e vendimit ekstrem për djegjen e mandateve. E dim që është një veprim ekstrem dhe për shumë ndërkombëtar është e pakuptueshme. Por, di të them që mungesa e shtetit dhe kapja e shtetit e detyroi opozitën shqiptare për të djegur mandatet.
Gjykata e Tiranës refuzoi kërkesën e prokurorisë për të lënë në qelite paraburgimit të 14 personat e arrestuar për dhunë në protestën e opozitës më 16 mars. Masa arrest me burg u caktua vetëm për 4 prej tyre, mes të cilëve edhe për Pal Daian, babai 4 fëmijëve të mitur. Për 10 të tjerët, ndërkohë gjykata urdhëroi lirimin, duke vendosur hetimin e tyre në masën e detyrim për paraqitje. Partia Demokratike do të jetë sërish në protestë e njëjtën e 21 marsit përpara parlamentit. Vetëm në 2 muaj e gjysmë, 44 fëmijë janë shtruar në qendrën spitalore universitare të Tiranës për komplikacione të rënda nga fruthi. Mjekët tregojnë se edhe aktualisht fëmijët në gjendje më të rëndë janë ata të moshës 6 muajshe, të cilët ende nuk kanë kryer vaksinën dhe të rreqin vëmendjen e prindërve që të mos i nxjerrin të miturit e tyre në ambiente të mbipopulluara, pasi fruthi është në qarkullim, ndërsa nënat duhet të kapin në kohë shenjat e para të sëmundjes. Prindërit e Marvi Mihalit, 22 vjeçarit të vrarë për një karikues telefoni, nuk e ruajtën qetësinë në seancën e së hënës ndaj të akuzuarve për krimin. Me tone të larta ata i konsideruan shpifse deklaratat publike të prindërve të pandehurve, sikurse kishin kërkuar dëmshpërblim për vdekjen e djalit të tyre. Situata u rëndua më shumë dhe gjykata vendosi të ndërpres seancën për shkak të shkeljes së etikës, por akuzat vijuan jashtë saj. Prokuroria akuzon të rinj David dhe Eugen Bitraj dhe Marcele Kritensalla për ngjarjen për të cilët ka kërkuar një total me 87 vite burg. Gara për prokurorin e përgjithshëm është hapur vetëm me kandidaturën e Arta Marku, të zgjedhur nga kuvendi me 64 vota një vit më parë. Marku i kërkon Këshillit të Lartë të Prokurorisë rikandidimin në postin drejtues të organit qendror të akuzës. Gent Ibrahimi tha se pas 30 ditësh do të shpallin emrat e të interesuarve për garën e hapur për pozicionin e prokurorit të përgjithshëm. I gjithë procesi dhe rregulloria për garën do monitorohet nga përfaqësues të huaj që asistojnë ngritjen e organeve të reja. Kaq për këtë hapësirë të parë informative. Faleminderit për vëmendjen dhe ritakohemi pas pak. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin e këtij fleshit të parë. Zonja Zotrin, tani do të shkojmë pak tek motit, shikojmë. Në fakt sot do të ishte dita, kam përshtypjen unë, kur është interesante vërtet, sepse kur është bukur edhe qartë edhe dielli ka dalë, është kollaj. E themi është një ditë e bukur. Por kur është si sot, ti nuk di ç'të thuash se si do jetë në drek, si do jetë mbasdite, kështu që patjetër duhet edhe parashikimi serioz. Mos u lodh, sepse ne këtë problem e kemi shumë të zgjidhur, sepse si çdo mëngjes kemi Tanjën e cila na informon. Mirëmëngjes Tanja. Mirëmëngjes. Në fakt në ditë të tilla ne që merrem me motin jemi njerëz të rëndësishëm, dhe sa kur është koha e mirë nuk u bie ndërmend për punën tonë, megjithatë ne bëjmë të njëjtën detyrë me të pot njëjtin seriozitet, edhe kur koha është e mirë, por edhe kur pritet kohë e keqe. Konkretisht sot mirëmëngjes shikues aty si jenen, kushtet e motit në territorin shqiptar paraqiten me kthjellime të shkurtra dhe vranësira të shpeshta në të gjithë territorin. Më të dëndura vranësirat pritet që të jenë në zonat jugore dhe lindore ku priten, ku do të ketë gjatë mesditës dhe pasdites rreshje të pakta shiu, ndërkohë pjesa në orët e mbrëmjes, por edhe gjatë natës presim sërish dominim të kthjellime, alternim të kthjellimit me vranësira të erpashershme. Kemi thënë që në fillim të javës që kryefjala e kësaj jave janë kthjellimet, por vranësira do të jenë shumë shpesh prezente, megjithatë mundësia për rrëshqira do të jetë e pakët. Praktikisht sot mundësia për rrëshqira është e lartë në jug dhe juglindje dhe shumë më pak në pjesën tjetër të territorit. Temperaturat nuk kanë pësuar ndonjë ndryshim të ndjeshëm në orët e mëngjesit, presim që mesdita të sjellë një rritje të lehtë të temperaturave. Në zonat malore pritet që sot në mesditë të kemi nga 16 në 18 gradë Celsius, vlerat të cilat janë të larta për muajin në cilin ndodhemi, ndërkohë në zonat e ulërisirës presim 20 deri në 22 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për territorin shqiptar, pra vranësia do të jetë shumë prezente, megjithatë mundësia për shi është shumë e vogël në pjesën më të madhe të territorit, thamë vetëm juglindja dhe pjesërisht lindja rrezikohet nga shqirat. Okej. Shkëlqyshëm. Ja bëjmë më të vesh, pra është jugu dhe juglindja që rrezikohen. Por vështirë se do të ketë shi në kryeqytet, megjithatë ka trafik në kryeqytet zakonisht, kështu që ne lidhemi me hartën e Tiranës për të parë se si është situata në këto momente zonja Zotrin, e pastaj 30 minuta më vonë sërish për të parë se si do të jetë atëherë, ndërsa bëhemi gati për të patur edhe një raportim nga ana e sportit. Shohim hartën e qytetit në këto momente. Tirana paraqitet pa fort ndikime të
trafikut, rruga e Kavajës ka pak trafik pranë zonës së 21 dhjetorit dhe kur afrohet drejt qendrës. Gjithashtu shikojmë se pak trafik mund të hasin në rrugën Teodor Keko, pra Unaza e Re zonën Zotrin, por asgjë për të raportuar, asgjë tepër e rëndësishme. Ka pak ngadalësim në rreth-rrotullimin e Shqiponjës, aty ku përfundon edhe rruga Dritan Hoxha, e cila paraqitet tani më e lirshme, sidomos në dalje të Tiranës, pra është lirshëm për të shkuar. Don Bosco nuk ka trafik në këto momente, edhe Unaza e sipërme, përveç se në semaforët është praktikisht shumë e kalueshme. Pa ngadalësim ka në qendrën universitare spitalore Nën Tereza, në rrugën e Dibrës, pra gjithmonë atje, pranë semaforëve, dhe ku kjo rrugë bashkohet me Unazën, mund të hasni trafik. Paraqitet më mirë rruga Hoxha Tasim tani në mëngjes, edhe Alidemi është praktikisht i kalueshëm, nuk ka asgjë për të raportuar. Pak ngadalësim tek 21 dhjetori në këto çaste dhe tek dalja e rrugës Abdyl Frashëri në bulevard, pra pranë Presidencës, është semafori atje që ju ngadalëson të paktën për 69 sekondat që ai vetë zgjat atje. Në rrugën e Elbasanit shohim se ka pak ngadalësim tek zona e fakulteteve atje, ndërsa zbritet poshtë, dhe tek semafori ku takohet me Unazën, por praktikisht në shumicën e qytetit në këto momente kalohet fare lirshëm, kështu që Tirana është në rregull. Mirë, në rregull, pra ky ishte edhe trafiku, informacion që besoj ju duhet përpara se të filloni ditën tuaj. Ndërkohë ne tani ju lëm pikërisht tek kjo datë në histori, është data 20 mars, për të mësuar paksa se çfarë ka ndodhur, cilat janë ngjarjet më të rëndësishme në shekull e ditëlindjet e personazheve të njohur. Është vërtet shumë kurioze kjo rubrikë. E ndjekim dhe më pas rikthehemi së bashku këtu në studio. 1554, Gjon Buzuku fillon të shkruaj librin Meshari, siç thot vetë në parathënie, dhe e përfundoi në 5 janar të vitit 1555. Nga libri i Buzukut ka shpëtuar vetëm një kopje, edhe ajo e gjymtuar. I mungojnë faqet e para dhe për këtë arsye nuk e dim vendin ku shtyp libri dhe cilët autoritete kishtare dhanë lejen e botimit të tij. 1727 u nda nga jeta në Londër në moshën 84 vjeçare, fizikanti, matematikani dhe astronomi anglez Sir Isaac Newton. Ai konsiderohet si një nga shkencëtarët më me ndikim të gjitha kohrave. Ai hodhi themelet e mekanikës klasike. 1815, Napoleon Bonaparte hyn në Paris, pas ikjes nga Elba dhe rivendos perandorin që zgjati 100 ditë. 1852, u botua si libër i plot romani Harriet Beecher Stowe, Kasolja e Gjatomit, i cili deri atëherë ishte botuar në fashikuj apo pjesë në një gazet kundër skllavërisë. 1933, përfundon ndërtimi i kampit të parë të përqendrimit në Gjermani naziste. 1956, është dita e pavarësisë së Tunizisë. 1969, u themelua Kosova Film, organizat për prodhimin, distribuimin dhe shfaqjen e filmave. 1977, komunistët dhe socialistët fitojnë zgjedhjet komunale në Francë. Parizienët zgjedhin ish-kryeministrin Jacques Chirac si kryebashkiakun e tyre, postë të cilin ai e mbajti deri në vitin 95. 2011, forcat perëndimore sulmojnë bazat e Gaddafit. 2015, hëna mbulon diellin në fenomenin e eklipsit të pranverës. 1725, lindi Abdyl Hamid i parë, sultani perandorisë osmane. 1811, lindi Napoleoni i dytë, biri i Napoleon Bonapartit. 1920, lindi në Elbasan Kemal Stafa, komunist dhe dëshmor antifashist shqiptar. 1984, lindi Fernando Torres, futbollist spanjoll, i njohur ndryshe edhe si El Niño. Okej, ja ku jemi sërish së bashku drejt për drejt nga studia 2 CNN në Dita Jonë, unë jam Alona Minga bashkë me kolegun Blendi Salen. Tani është momenti për të klikuar paksa dhe mediat online. Klik. Të bëjmë një klik për të kuptuar dhe ju se ku të përqendroheni pastaj dhe të merrni informacionin tuaj. E nisim si përherë me faqen kryesore të A2 CNN, pra faqen e televizionit ton, ku në qendër të vëmendjes shikojmë është pikërisht një deklaratë e gazmendbardit Markush, shërbëtore e qeverisë, por ne kontestojmë procesin. Pra është kjo intervista që Endri Gjafo i ka marrë pikërisht
është dje në emisionin I ftuari këtu në A2 CNN. Gjithashtu mund të lexojmë sërish ujdia për Brexit, përplasje mes qeverive britanike dhe kryetarit të parlamentit. I rikthemi sërish intervistës së Bardhit, ka një procedim penal ndaj meje, kemi një polici politike. Nis gara për prokurorin e përgjithshëm Arta Marku, e vetmja e zyrtarizuar për postin. Lejshaj pritet me protesta në Durrës. Vrasja e Marvi Mihali, tension mes familjarëve në sallën e gjyqit. Ministri italian mund të gjykohet për rëmbim emigrantësh në thonjza kjo. Dhe më pas ecim me kronikën e timit për vrasjen e Jurgen Kurtit. Familjarët e Agim Arapajt mohojnë përfshirjen. Do të flasim gjatë vetëm pak minuta më pas në emisionin tonë në lidhje me këtë temë. Boshart kundër bojkotit të vendorëve të 30 qershorit në legjislativ apo në pushtet lokal, deputetët e PS-s drejt bashkive. Gjithashtu mund të lexoni edhe momente të tjera që vijnë nga edicionet tona informative, nga programet, pra jo vetëm informacione të cilat mund të klikohen, por dhe video të cilat mund të shikohen edhe mund të perceptohen besoj lehtë nga ju duke klikuar në faqen tonë në a2cnn.com. Shumë mirë, do të shkojmë tani në një tjetër media. Zënë zotrinj, është koha për të parë faqen kryesore të Panoramës e disa prej lajmeve kryesore që gazetarët e kësaj media kanë hedhur atje. Vangjush Dako tregon sa studenti dobët ka qenë isha I pesave, ka deklaruar kreu I bashkisë së Durrësit Vangjush Dako gjatë një takimi me studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës. Kjo është çfarë është në krye tek Panorama sot në mëngjes. Vrasja e Jurgen Kurtit, flet bashkëshortja e Agim Arapit, më dhimbset që vdiq, thot ajo, pra është bashkëshortja e personit që është vrarë para një viti, familjarët e cilit kanë mohuar që të kenë qenë të përfshirë në ndonjë hakmarrje të mundshme ndaj të riut Jurgen Kurti. Gara për krye prokurorin, Berisha tregon kush do të jetë fitues dhe lidhjen me Ina Ramën. Pas vendimit për të hapur garën për kryeprokurorin e ri të vendit, ish kryeministri Sali Berisha thot se kandidatura fituese tani më është përzgjedhur. 2 drejtorë vodhën shtëpinë e yllit të Realit, reagon përgjegjësi I kulturës. Ish kryeministri Berisha pra ka publikuar një denoncim ku pretendohet se 2 drejtorë të Bashkisë së Kurbinit ndodhen të arrestuar në Spanjë për shkak se kanë mbledhur shtëpinë e njërit prej futbollistëve të skuadrës së Realit të Madridit. Basha tek banorët e Astirit flet për bishën e plagosur. Çfarë bën ajo në momentet e fundit? Ka qenë një pyetje retorike që ka bërë zoti Basha pra me banorët e Astirit lidhur me bishën e plagosur. Gjykata në Florida zbardhen argumentet pse u rrëzua padia shkëlqen Berishës. Më tutje lexojmë tek Panorama balla pas takimit, mirënjohje OSB-e Odirit, zgjedhjet lokale me standarde. Grupet kriminale shqiptare u pajisën me 500 pasaporta britanike, kush është 37 vjeçarja që fshihet pas rrjetit, pranoi mandatin e deputetit. Kjo ishte një histori që vjen nga Korça pra. Kërcënohet karamelo. 3 persona tentuan të më godasin dhe e kanë gjithashtu fyer përpara katedrales në Korçë, siç ka thënë ai. Gjithashtu lexojmë disa prej opinioneve që janë tek Panorama, 10 mitet e rreme të propagandës opozitare nga Alfred Peza, që kishim këtu në studio. Berisha, Basha, i lekverdët dhe pse Rama duhet të përgjigjet protestuesve, është opinion nga Mentor Nazarko. Lexojmë gjithashtu se Luan Rama shkruan postmortem mungesa e pazvendësueshme e Kiço Blushit, është një ndër opinionet që mund ta gjeni pra tek Panorama online. E do të kthehemi tani tek një tjetër media, shikojmë se cilët janë disa prej titujve kryesor atje. Po, do të ecim më tej dhe jemi pikërisht te Gazeta Shqiptare. Artan Lame, lista me 2300 pronarët, fondi 50 milion lek. Gjithashtu mund të lexoni protesta e 16 marsit, 4 të arrestuar, mbeten në burg dhe 10 me detyrim paraqitje. Shkatrohet grupi në Greqi si nxirrnin vajzat shqiptare prostituta në otele dhe bare. Në mbështetje të eksporteve shqiptare, vendase dhe të huaja. Pra është një tjetër shkrim që mund të lexoni pra pikërisht tek Gazeta Shqiptare. Ecim më tej Artan Lame, lista me 2300 pronar, fondi 50 milion lek. KLSH, tarifat e shkollimit, nuk ka analizë të kostove e kushteve sociale. Bizneset me xhiro deri në 2 milion, detyrimet për taksat dhe sigurime. Gjithashtu mund të lexoni nga Marku Tendreca, KLP hap garën për krye prokuror. Këto janë dhe të tjera lajme pra që vinë pikërisht tek Gazeta Shqiptare. Flet gruaja Agim Arapit, s'kemi lidhje me vrasjen e Kurtit, keqardhje për nënën e tij. Pra këto janë gjithçka që mund të lexoni në faqen online të Gazetës Shqiptare. Okej. Shkojmë në një tjetër media tani në mëngjes, shikojmë cilët janë titujt kryesor tek shqiptaria.com, zotrinj. Ja, si mund të jetë sot Bleona Mata, dëshmia, vajzën e kam në dorë
ka qenë edhe shtatzën. Për herë të parë nga zhdukja e Bleona Matës, në moshën 6 vjeçare, realizohet identikiti se si duket imazhi i saj, një 16 vjeçare sot. 2 persona dëshmuan emisionin pa gjurmë në Report TV se vajza shfrytëzohet nga një grup shqiptar për prostitucion në Itali, ndërsa u shprehen të sigurt se e kanë vajzën në dorë, madje deklaruan se ka qenë dhe shtatzën. Pra është një histori kjo e rëndë që del nga thellësia e viteve, mbaj mend kronikën e fëmijës së zhdukur Bleona Mata disa vjet më parë. Tradhtar do t'japësh llogari pse e morë mandatin, kërcënohet deputeti Karamelo, më shpëtuan qytetarët, thot ai, është deputeti Ligoraq Karamelo, pra i cili është kërcënuar pas vendimit për të pranuar mandatin e deputetit në listat e Partisë Demokratike. Ai thotë se nuk i njeh autorët e kërcënimit, por me zyrtarëve të denoncuar ditët e fundit, ai përmend pra Partinë Demokratike. Më dhimbsen ulërimat e një nëne, doja burgun dhe jo vdekjen e djalit, ka folur pra gruaja e tregtarit që u vran në Durrës. Nis pelegrinashin në kishën e Laçit, 13 të martat e shenjta të Shnandout, janë 13 të marta pra që do të respektohen nga besimtarët gjatë kësaj kohe të kreshme. Para lajmërimi i ministrit Leshaj, duhet ndërhyrje e thellë dhe masa të shpejta në portin e Durrësit. Kjo ka të bëjë pra me doganat dhe kontrollet atje. Gjithashtu lexojmë tek Shqiptare.com kush do të jetë kontrollori i drejtësisë. Dalin emrat e kandidatëve, mes tyre dhe ish kryetaria e KQZ-s pra, Zonja Leshi. Mirë, këto janë disa prej titujve kryesor tek Shqiptarja.com në këto momente. Ne do të kalojmë tani në një tjetër media. Po ecim më tej dhe do të klikojmë pikërisht tek faqja online e gazetës Tema. Atëherë mund të lexoni fotot TikTok Rama do të rëzohet përfundimisht më 21 mars. Pra këto janë fotot e lidhje dhe me deklaratën e zotit Basha pra gjatë protestës së fundit. Gjithashtu mund të lexojmë edhe nga aktualiteti, vazhdojnë protestat, vazhdon paqarësit rreth Brexit, nga bota sërish Bobovieri, nëse një menaxher do të fliste për mua ashtu siç flet Vanda, do ta kisha kapur për fyti. Pra këto janë edhe informacione që vijnë nga sporti ndërkombëtar. Gjithashtu, përçarja e Europës, Italia do t'i bashkohet nismës kineze të investimeve. Për shkallëzohet protestat e Kunaza e Re, banorët bllokuan për 4 orë rrugën, shkon dhe Lulzim Basha t'i mbështes. Haberet e Mitros, është pra rubrika e Mitroçelës, fotot me Enverin. Gjithashtu mund të lexoni Shqipëria pret Turqi në Shkodër arbitron një gjerman. Qindra ushtar të Shteteve Bashkuara të Amerikës arrin në Gjermani. Icardi me celular sekret për femra të tjera, ja çfarë i bën Vanda Lara. Pra kjo besoj do të jetë një lajm nga ato që edhe të apasionuarit e sportit me siguri do ta klikojnë. Dhe gjithashtu Putin po paguan një çmim të lartë politik për Krimen dhe sërish ambasadori i Rusisë në BE kërkon të ndezë Ballkanin, mund të lindë Shqipëria e madhe në hartë dhe një pjesë e madhe e Greqisë. Pra këto janë të tjera lajme që vinë pikërisht në faqen online të gazetës Tema, ku mund t'i klikoni dhe t'i lexoni. Okej. Më tutje do të shkojmë tek Reporter.al. Demokratët refuzojnë ftesat për deputet, LSI shkërmoqet. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pritet të shpallë mos zgjedhshmërinë e 14 kandidatëve demokrat dhe 4 kandidatëve të LSI-s, ndërsa do t'jap mandatet për 3 deputet të rinj nga LSI dhe asnjë nga Partia Demokratike. Kjo pra dhe më shumë mund t'i lexoni tek Reporter.al lidhur me këtë temë. Arta Marku ka apati dhe zbulueshmëri të ulët të krimit në Vlorë. KLP hap garën për prokurorinë e përgjithshme dhe rregulloren për emërimet në SPAK dhe këshilltare ligjore e Ana Golloshi u gjet me 2 fishën e pasurisë së lishme nga KPK-ja. Edhe një tjetër lajm tek Reporter.al, kontroll firmave rumune gjatë hetimit për dezinfektues të rrem në për spitale. Kjo vjen pra nga rajoni ynë. Është koha tani për të shkuar në një tjetër media. Po ecim më tej për të parë pikërisht edhe Monitor dhe shkrimet kryesore të saj. Banka Botërore në Shqipëri është rritur punësimi, por dhe informaliteti. Pra ky është një tjetër vëzhgim që vjen nga Monitor. Eurostat, rritja e çmimeve në Shqipëri ishte e lartë për ushqimet dhe hotelet në shkurt. Kalimi i tokës bujqësore bie kriteri i vendbanimit, përjashtohen ato ku ka investime strategjike. Gjithashtu mund të lexoni të rrezikuar nga fajdet huaja deri në 250 milion euro dhe natyrisht ka edhe të tjera vëzhgime që vijnë tek Monitor. Koncesionarët mësojnë gjykatën markimi i karburanteve, hecet mbi osum kundër institucioneve. Reduktimi i tarifave roaming me Kosovën nga një koriku, a kep nis këshillimet si do të ndryshojnë tarifat. Pra nga një koriku i këtij viti, ky besoj se është një lajm që na intereson të gjithëve, shtetasit e Shqipërisë dhe të Kosovës do të fillojnë të flasin në celular me tarifat më të lira të roamingut. Gjithashtu tatimet, moslëshimi i faturës dhe dëftesës tatimore dënohet me gjop të barabartë me 100% të tatimit të padeklaruar. Pra këto janë të tjera lajme dhe vëzhgime
studime, natyrisht dhe opinione që kanë të bëjnë me fushën e ekonomisë tek e përditshmja Monitor. Shkëlqyshëm, faleminderit. Shkojmë më Shumë tej. shkëlqyshëm. Tani kemi koha.net zonë zotrin për informacion nga Kosova. Rritet shkalla e papunësisë në Kosovë me 0,8%. Dhe Malia i thotë se sa herë të ketë mundësi do të punësojë njerëz të AAK-s para të tjerëve. Në Ferizaj disa qendra të mjekësisë familjare më pak staf dhe punojnë vetëm deri në orën 14. SSKUK-ja do të shpenzoj edhe 750.000 euro për hemodializë, është një tjetër lajm që vjen nga fusha e mjekësisë pra në Kosovë. Gjobitja dhe padit e KEDS-s ndaj qytetarëve për vjedhjen e rrymës po konsiderohen të palishme. MASHT-ja i paguan me pak të njëjtë nga 2 persona për të njëjtin pozicion pune. Është një tjetër shumë i ngjashme temat e, po themi, abuzimeve në Kosovë me ato në Shqipëri. Kemi fantazi të ngjashme. Djali i shkurt e Fejzës punësohet në zyrën e kryeministrit, konkurrenti i tij thotë se kjo u bë me ndikim, pra edhe tjetër akuzë për nepotizëm dhe mbi ngarkesa me udhëzime për analizën e vitaminës D, LQKUK-n pa reagencë. Okej, këto janë disa prej titujve tek koha.net sot në mëngjes. Shohim edhe CNN-in shumë shpejt se çfarë ka këtu. Boeing ka qenë këtu më parë, është titulli kryesor atje, pra që bën një si thua analizë historike të përplasjeve apo rrëzimeve të avionëve Boeing në vitet 60, kështu që Boeing tani me shumë, po themi, shtyp negativ ndaj tij për shkak të këtyre aksidenteve, megjithatë CNN analizon se kompania ka kaluar përmes kësaj edhe më parë. Në Zelandën e Re mësohet se ka patur një planifikim për një sulm të tretë i cili nuk u realizua sipas policisë atje. Sipas hetimeve që janë duke u bërë nga zoti Mueller, kanë kërkuar për të tjera si thua zhvillime në të kaluarën e zotit Trump, çka sipas CNN-it edhe shpjegon zemërimin e tij. Gjithashtu shihet se në thellësitë e paqësorit është gjetur një aeroplan mbajtëse e madhe amerikane që është zhytur atje prej disa kohësh. Por edhe për këtë lajm pra mund të informoheni tek cnn.com, këto dhe shumë tjera i gjeni në këtë faqe. Okej, mirë, në rregull, kjo ishte gjithçka për sa takon edhe mediave online, pra ne ju servirim gjithçka që mund të gjeni në këtë moment. Do të shkëputemi shumë shkurt me fotot e një dite më parë dhe më pas do të jemi këtu në studio për të qëndruar tek aktualiteti. Në fakt, në lidhje me ngjarjet vërtet të rënda që kanë ndodhur në kryeqytet. Pra, nëse do t'i numëronim pak bashk, para disa kohësh. Dy të paktën në këto. Po, njëra ishte tek shtunën tek Parku i Liçenit, ndërsa ai vrapon aty ku mira qytetarë vrapojnë çdo ditë. Dhe kjo bën që njerëzit që e dëgjojnë menjëherë ta vendosin veten, mund të kishin qenë pikërisht aty. Tjetra ishte pranë sheshit Wilson këtu në kryeqytet dhe vetëm pak kohë më parë një hakmarrje u quajt aty, por një makinë në lëvizje gjuajti një qytetar dhe la atë të vrarë. Kjo ishte në Selit, kam përshtypjen. Diçka e tillë. Pra le të themi në kryeqytet, flasim për Tiranën, në gjithë këto ngjarje që janë të njëpasnjëshme, natyrisht të rreqin vëmendjen e shtypit dhe të medias, duam ti komentojmë dhe ne me gazetarin ton, me Julian Kasapin mbas pak, për të cilë dhe detaj dhe për të kuptuar se çfarë po ndodh në kryeqytet në fakt. Por le të ndjekim fotot e ditës dhe më pas në studio me ne.
Si po flisim pak para me Olonën këtu, pra është një situatë e përsëritur disa herë tani kur dëgjojmë për vrasjen në Kryqëzet, nuk është sigurisht hera e parë, megjithatë kur ngjihen ngjarjet kështu, na bën të flasim pa sensacionalizuar gjën tepër se ç'duhet, por duke qenë kujdesshëm që të kuptojmë faktet. Për këtë do ta ndihmoj kolegu ynë Jul Kasapi, i cili është me ne këtu në studio. Juli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Juli. Në fakt ne po e thoni pak më parë, kanë ndodhur ndoshta shumë shpesh dhe shumë me një frekuencë kohë pak sa të afër, se mos të dy të fundit, dhe mbase këto le themi na surprizuan disi. Po, nëse flasim për dy ngjarjet e fundit, besoj se njëra prej tyre tashmë është e zbardhur, paçka se policia duhet vendos për veprën penale, a ishte vrasje me paramendim apo vrasje pas një konflikti të çastit, ashtu siç u përfol në fillim. Për sa i përket vrasjes së 26 vjeçarit, Jurgen Kurtit, mund t'ju them se këtu kemi të bëjmë me një vrasje tipike mafioze, të paktën edhe nga mënyra ose mekanizmi që u bë vrasja. Çfarë ndërtësisht Juli, çfarë do thotë kjo? Jurgen Kurti mbrëmjen e së hënës ka qenë palestër. Kujtojmë kanë qenë oraret e fundit palestrës, rreth orës 10:05 minuta, atëherë kur ai ka dalë, bëhet fjalë që palestra larg pallatit Bjorn ku ai jetonte pranë rrugën Zef Jubani është rreth 30 metra larg, pra bëhet fjalë për një distancë shumë të shkurtër. Ai ka dalë nga palestra, të paktën sipas njërit prej dëshmitarëve, pasi zona është thënë rëndom që ka qenë mjaft e populluar, por nuk ka qenë ashtu, pasi bëhet fjalë jo për rrugën kryesore, pra. Jo për rrugën Dervishima, por për rrugën dytësore, pas postës 8. Një nga dëshmitarët ka parë dy persona të veshur me zeza fillimisht, por dhe një automjet Benz ose E ose C klas, paktën sipas dëshmisë parë e cila është dhënë në polici dhe më pas vrasjes ky automjet është larguar me shpejtësi. Jurgen Kurti ka dalë nga palestra rreth orës, pra siç u thash, 10:05 minuta për t'ju drejtuar shtëpisë. Shtëpia ndodhej rreth 30 metra larg, vetëm një rrugicë e ndan. Në momentin që është afruar ose fare pranë pragut të shkallëve, ai është qelluar nga dy persona ose të paktën një person i cili ka qenë aktiv dhe ka qelluar. Pra kanë pritur tek shkallët. Po. Vrasja është bërë tek shkallët dhe të paktën në bazë edhe të rindërtimit skenëskrimit nga policia është qelluar nga pas. Pra personat i kishin zënë prit dhe më pas është larguar. Pra dëshmitari ka parë një automjet zi i cili është larguar dhe fillimisht policia ka ngritur postobllogje të shumta për në kërkim të një makine ose të kontrollit të shumë makinave të tipit Benz E ose C klas, por që pa sukses. Kishte pasur edhe një targ që përmendej atje. Megjithatë, do të të pyesja diçka, më që jemi këtu, dhe kjo ishte koha, se po dëgjoja dje dhe më bëri përshtypje, por doja ta ndaj me ty me që je e njeh këtë fushë. Dëgjova dje një deklaratë që thoshte që identifikimi i autorit është i vështirë pasi zona nuk ka kamera. Ky ishte një titull. Po, ishte. Është ato që policia i hedh për t'i gënjur autorët, apo realisht policia pret që t'i shikojë në kamerë? Kjo realisht është e vërtetë. Madje në zonë, vendi ku 26 vjeçari është qelluar, nuk ka fare kamera sigurie. Nëse do të jemi 30 metra para dhe 30 metra pas vendit ku është qelluar Jurgen Kurti, zona është plot me kamera sigurie. Pra atentatorët ose të paktën vrasi është kujdesur që ku Jurgen Kurti do të qellohej, të mos kishte asnjë kamera sigurie. Sigurisht, policia do të marrë të gjitha kamerat e zonës, jo vetëm zonës, më para, më pas, por edhe ku mendohet se... Ku mund të ketë kaluar kjo makinë? Ku mund të ketë kaluar kjo makinë, apo edhe nëse më parë, autorët mund të kenë kaluar aty me makinë për studiuar vendin. Por mund të them se zona nuk ka kamera sigurie. Nëse do i rikthehemi, se nuk mund të qëndrojë vetëm tek kamerat. Nëse do i rikthehemi ngjarjes së vitit 2016, ku Jurgen Kurti u përfshi dhe në vrasjen e tahatit të tij, sepse bëhet fjalë për të njëjtin pallat, për të njëjtën zonë, në të njëjtin pallat ku mbeti i vrarë Artur Kurti, poshtë pallatit ka pasur disa pika Euroloto.
disa pika orollodo të cilat kanë qenë që të gjitha të pajisura me kamera sigurie. Tani ato janë mbyllur, kështu që kjo është tani ato tashmë janë mbyllur dhe një pjesë e bizneseve aty nuk kanë kamera sigurie dhe janë mbyllur. Propozoj Jul që të ndjekim atë kronikën që ti ke përgatitur, sepse kjo na ndihmon për të kuptuar disa pista të tjera në lidhje me këtë ngjarje dhe i diskutojmë këtu në studio. Ekspertë të policisë shkencore janë rikthyer sërish në vendngjarje për të mësuar më shumë mbi ekzekutimin mafios të 26 vjeçarit Jurgen Kurti. Nësa duket rindërtimi i skenës së krimit do të jetë mjaft i vështirë, pasi zona nuk mbulohet me kamera sigurie, ndërsa përsa i përket autorëve, policia ka vetëm modelin e makinës nga e cila u qëllua. Sipas hetuesve, autorët kanë pasur dijeni për lëvizjet e 26 vjeçarit dhe dyshohet se e ndiqnin prej kohësh. Sapo i ri u parkoi makinën dhe ju drejtua shkallëve të pallatit ku jetonte, mbi të u lëshua breshëria automatiku. Mbi 13 gëzhoja u sekuestrua në vendngjarje, ndërsa puna e hetuesve u vështirësua mjaft, pasi zona ku u qëllua për vdekje Jurgen Kurti nuk mbulohet nga kamerat e sigurisë. Deri më tani policia ka shoqëruar disa persona familjar të Kurtit, të cilët kanë thënë se Jurgi, siç e njihnin miqt, nuk ka pasur konflikte me persona të tjerë. Në polici u shoqëruan dhe familjar të Agim Arapajt, i cili mbeti i vrarë si pasojë e dhunës së ushtruar ndaj tij, ngjarje e ndodhur në vitin 2017 në Durrës, ku i përfshirë ishte dhe 26 vjeçari. Edhe ata mohuan lidhjen me ngjarjen, ndonse në atë kohë deklaronin se do merrnin hak për vrasjen e të afërmit të tyre. Në vitin 2016 Jurgen Kurti u arrestua dhe për vrasjen e babait të tij Artur Kurti, por që më pas u la i lirë nga gjykata, pasi vrasjen për vetëmbrojtje e mori përsipër daja i tij Leonard Ristani. Një vit më pas në Durrës mbeti i vrarë Agim Arapaj. Ai akuzonte Kurtin për mospagesën e qiras për një ambient privat. Debati përfundoi me ushtrim dhune ndaj Arapajt, i cili humbi jetën në spital. Edhe për këtë ngjarje 26 vjeçari u lirua, pasi krimi u mor përsipër nga vjeri i tij. Jurgen Kurti kishte në pronësi dhe një biznes të ekskluzivitetit të një marke shampanje, e cila shpërndai në lokalet e natës në Tiranë. Okej, akuzuar për 2 vrasje dhe shumë interesante, se duket si ato skenat në për filma, të dyja herët ja kanë marrë përsipër të afërm të tij. Dyja vrasjet në vura re kishin ndodhur në prill. Po. Në prill, pastaj prapë në prill dhe tani ishte prilli i tretë që suari. Po, përsa i përket ngjarjeve të mëparshme, besoj se në vrasjen ose ngjarjen e parë pra ku mbeti i vrarë Artur Kurti, fillimisht policia atëherë arrestoi si të dyshuar për vrasje Jurgen Kurtin, por pas nëpërmjet hetimeve dhe provave të cilat përfunduan pra në seancë gjyqësore, rasti u mor përsipër nga Leonard Ristani, bëhet fjalë për dajen e tij. Edhe në rastin e dytë, në një vit më pas, pra në prill 2017 në Durrës, ku Jurgeni së bashku me vjerin e tij kishin hapur një biznes picerie, aty nisi konflikti sërish nga Jurgen Kurti, pra me bashkëshorten e të ndjerit, Agim Arapi. Më pas në këtë konflikt i cili nisi pra konflikt verbal, më pas përfundoi në dhunimin e Agim Arapit dhe vdekjen e këtij të fundit, por që edhe në këtë rast morën pjesë vjeri dhe vllai i vjerit të Jurgen Kurtit, duke marrë përsipër autorsinë e rrahjes dhe më pas humbjes jetës nga Agim Arapi, vllai i vjerit të Jurgen Kurtit, kujtim ekonomi. Përsa i përket historisë ose në tërësi ngjarjes së ndodhur pra të vrasjes së 26 vjeçarit, besoj se edhe për mos të rënduar më shumë pozitën e të ndjerit, pra 26 vjeçarit, të paktën si pjesë zyrtare është ajo hakmarrjes, pasi është dhe çështje procedurale, pra konflikti i fundit që Jurgen Kurti ka pasur. Megjithatë nëna e bashkëshortja, më fal, e tjetri viktime të tij të supozuar, apo jo? Deklaroi dhe e pam sot në media që natyrisht i ka muruar burgun, por asnjëherë që të merr pikë të jetë apo jo.
Besoj të paktën Qëndron kjo si pistë akoma? Qëndron, patjetër, kjo është si pistë zyrtare, por duhet bëjmë, sepse kemi dëgjuar media dhe ngritjen e shumë pistave tjera, jo pazare droge, jo... Besoj se duhet jemi pak më të kujdesshëm për sa i përket ngritjes pista, ose më mirë të bëjmë atë që të përjashtojmë pistat mundshme. Nëse do të flisnim për pazaret e drogës, mendoj se duke njohur dhe mënyrën e jetesës së Jurgenit, besoj se do të përjashtoj, pasi nëse do të flisnim për një person pra i cili shet lënd ose drogë të forta, besoj se kjo pjesë mund të përjashtohej nga Jurgeni, nuk unë flas për pjesën e përdorimit vetjak, por do të përjashtohej pasi një person pra ose një grosist droge nuk do të bënte ose nuk do të shfaqte jetën e tij të luksit në Instagram, në Facebook dhe do të ishte shumë i kujdesshëm. Përsa i përket konflikteve tjera, besoj se duhet bëjmë dallimin edhe të dy momenteve pra të jetës së Jurgen Kurtit. E para ishte hapja e biznesit, bëhet fjalë për hapjen e një biznesi pra për ekskluzivitetin e shampanjeve, i cili shkonte në lokalet e natës, por më pas mediat u keqpërdor dhe kjo pjesë pasi Jurgen Kurti nuk ishte menaxher VIP-ash, ai thjesht sillte këtë shampanjë. Një pjesë e bizneseve të tij më pas ju trashëguan nga jati. Momenti kryesor pika kyçe më pas pastaj është vrasja pra ose vdekja e atit tij, vrasja e atit tij Artur Kurti, që nga ky moment pati dhe një distancim të shoqërisë pra nga Jurgen Kurti. Bëhet fjalë për një distancim i madh ku një pjesë ose mos them një pjesë e madhe e shoqërisë nuk i fliste më, kjo edhe për shkak të ngjarjes, e cila është e kuptueshme. Dhe më pas besoj se policia duhet ngrejë dhe pistat e dyshimit përsa i përket pjesës tjetër me kë shoqëroi Jurgen Kurti, cilët ishin ortakët në biznes të Jurgen Kurtit. A ka pasur konflikte për këtë pjesë? Ka shumë. Ka shumë për që më flitet, me që janë bërë disa raste dhe për folur pak tani për punën zbuluese të policisë. Ti merresh me këtë çdo ditë, është diçka që ti e jeton, siç punon me kronikën, si krahasohet? Dhe si është tani? Mund të flasim për një rrezik apo do ishte një spekullim nga ana e mediave, sepse është dëgjuar disa herë sikur situata e rendit apo këto ngjarje që ndodhin në vende publike, në qendra të qytetit janë treguesi një pune po e quaj të dobët. Paktën kjo është kritika që i dhe. Besoj se policia është edhe në një farë trysnie, pasi ka qenë, duhet kujtojmë se policia ka qenë mjaft e investuar dhe tek protestat e fundit. Dhe gjithmonë kur ka të tilla raste shfrytëzohet nga ana tjetër, pra nga kriminalët dhe nga krimi. Madje edhe ky rast i fundit i vrasjes mund të shfrytëzohet duke ditur shumë mirë që 26 vjeçari ka konflikte me familjen arabe. Pa çka se ato janë mohuar. Pra, kemi gjithmonë kur kemi protesta, edhe rastet e fundit protestave shfrytëzohen mjaft mirë dhe nga krimi organizuar. Kujtojmë që shumica e policisë ka qenë investuar fuqishëm në protestat e fundit. Përsa i përket pastaj punës së policisë, policia ka parandalimin dhe zbulueshmërinë. Pra, parandalimi këtu tek ne nuk është se ndodhet zakonisht, ai që kërkon të vrasë vret, dhe më pas kemi pjesën tjetër të zbulueshmërisë. Përsa i përket zbulueshmërisë, është ende herët për të folur, ndonë se një ngjarje është e zbardhur tashmë përsa i përket asaj të vrasjes Haxhi Baçinozit në kodrat e liçenit. Po, ajo një tjetër ngjarje bushme. Është një ngjarje tjetër ajo Arben Bilalit, i cili u vra pak kohë më parë në zonën e Selitës. Në këtë rast policia, edhe pse ka automjetin e autorëve, edhe pse ka gjurmë të rëndësishme pra të autorëve, edhe pse ka gjetur armën e krimit, ende nuk ka zbuluar se cili është vrasësi. Paktën se cili është vrasësi. Mos flasim në rastet kur në Shqipëri bëhet e pamundur nëse vrasja është me porosi. E qartë. Sepse pastaj edhe gjurmët janë tepër të vështira për të gjetur. Okej,
Mirë, kjo është situata. Tani faleminderit për gjithë detajet edhe hollësitë. Ju Kasapi, zotrin, kolegu i këtu në A2CNN, i cili na ndihmon për të kuptuar më mirë pra se çfarë është duke ndodhur në botën e krimit dhe me këto ngjarje të rënda që kanë ardhur këto ditë në kryeqytet. Mirë, në rregull, tani është momenti të rilidhemi sërish me studion e lajmeve për të marrë tani të tjera informacione. Kemi atje Erionin që na pret, ndërkohë ju kujtoj edhe komunikimin tonë në Facebook, pra kemi hedhur një pyetje dhe duam të dimë dhe opinionin tuaj. Pra në lidhje me identitetin, pra sa e vështirë është të ruash identitetin në këto kohë globalizmi apo jo, në këto kohë ku duket sikur kanë humbur kufit, thuajse po shuhen edhe ne vetë duam typ në Bashkimin Evropian, por që a do të arrim vërtet të ruajmë identitetit ton, ato gjëra të cilat na veçojnë nga të tjerë dhe na bëjnë të veçantë? Absolutisht. Mund të vini në Facebookun ton, është A2CNN atje, mund të vini komentin tuaj pra se si e ruajmë identitetin kombëtar dhe a mundemi në kohën e globalizmit. Tani lidhemi edhe një herë me kolegun ton, Erion Dushi është në redaksionin e lajmeve për të na informuar. Erion, rada për ty. Faleminderit. Ambasadori i OSBE-s Bernard Borchardt shigjetoi sërish opozitën për lënien e mandateve, duke konsideruar këtë vendim si fitirin që vë flakën demokracisë. Edhe nëse opozita nuk merr pjesë në zgjedhjet vendore, rezultati i tyre mund të certifikohet nga OSBE-u, diri tha ai. Ambasadori i OSBE-s thotë se gjithçka do të varet nga ecuria e procesit të 30 qershorit. Ai ishte legjitime dhe votat e deputetëve të rinj në parlament për të ndryshuar kodin zgjedhor, ndërkohë gjatë mbrëmjes së dieshme përfaqësues të OSBE-s takuan opozitën dhe mazhorancën. 100 ditë nga zgjedhjet vendore, socialistët janë në pritje të sondazheve në terren për të mbyllur listat përfundimtare me kandidatët kryebashkiak, por A2CNN ka mësuar se në disa prej bashkive kryesore emrat e kandidatëve janë të konfirmuar tashmë gjatë turit të kryeministrit Rama në përrethe si Sotiraq Filo për Korçën apo Armando Subashi për Fierin, ndërkaq emrat e mundshëm janë edhe ai Ervin Demos në Berat, në Elbasan Gledian Latja, në Vlorë Tepelen kryebashkiakët aktual Dritan Leli dhe Tërmet Peçi, në Durrës emri i mundshëm është ai Spartak Kovacit, kreu i sjelljes kanalizimeve në këtë qytet. Kruja do t'i besohet për një mandat të dytë Artur Bushit, ndërsa Lezhë do të shkojë në zgjedhjet e 30 qershorit me kandidaturën e Pierin Dreut, në Kukës Safet Gjici. Tirana ende nuk është zyrtarizuar, por Erion Veliaj do të jetë kandidat edhe për një mandat të dytë. Dyshimet e para të policisë për vrasjen e 26 vjeçarit Jurgen Kurti kanë rënë mbi familjar të Agim Arapit, personi vrarë në vitin 2017 në Durrës. Në këtë ngjarje ishte i përfshirë edhe vetë viktima, por personat e shoqëruar mohuan të kenë lidhje me vrasjen. Sipas hetuesve, ndërkohë autorët kanë pasur dieni për lëvizjet e 26 vjeçarit dhe dyshohet se e ndiqnin prej kohësh. Tarifat e roaming me Kosovën do të ulen duke nisur nga data 15 qershor. Brenda këtij muaji, ndërkohë Parlamenti i Shqipërisë dhe ai i Kosovës duhet të miratojnë të gjitha ndryshimet e nevojshme për të hapur rrugë uljes së çmimeve. Sa do të ndryshojë? Nëse sot një përdorues nga Shqipëria paguan deri në 215 lekë për minutë për telefonata kur shkon në Kosovë, tarifa maksimale që do të paguaj duke nisur nga qershori do të jetë 23 lekë për minutë. Pagesa roaming do të hiqet edhe me vendet e tjera të rajonit. Në fillim të prillit pritet që qeveritë e Ballkanit të nënshkruajnë marrëveshjen për reduktimin e kostove të bisedave telefonike, mesazheve dhe internetit. Senati italian do të vendosë sot për gjykimin e ministrit të Brendshëm Matteo Salvini në lidhje me refuzimin e zbarkimit të 150 emigrantëve nga një anije shpëtimi në Siçili, që prej gushtit të kaluar ai është në hetim për abuzim me pushtetin, pasi mbajti njerëz kundër dëshirës së tyre në anijen bregdetare Diçoti. Emigrantët, kryesisht nga Eritrea, zbarkuan në tokë pas disa ditëve qëndrim në det dhe ministri rrezikon nga 3 deri në 15 vite burg për abuzim me pushtetin. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe miropafshim bashkë. Faleminderit Erion. Tani do të lexojmë disa prej mesazheve tuaja, zonja Zotrin, lidhur me temën që kemi hedhur sot, janë pra lidhur me identitetin në globalizëm. Po, kanë ardhur mjaft edhe më pëlqen sepse edhe kanë vepruar dhe me njëri tjetrin, ndërvepruar me njëri tjetrin televizionistët tanë. Për shembull, Vladimiri thotë edhe duhet të ruhet identiteti edhe ende pa u futur në Bashkimin Evropian e kemi këtë problem. Po mbasim çdo gjë në traditën tonë kulturore, gjuhën mbi të gjitha dhe nga ana e kulturës sigurisht. Për shembull, refugjatët thotë që punojnë në Greqi kanë marrë traditat greke, ata të Italisë traditën italiane dhe kështu me radhë. Imagjino se ata në Itali merrin traditat greke dhe ata në Greqi të Italisë, kështu që është normale që do të bëhet. Ndërkohë që Arbri thotë globalizmi vetëm sa e pasuron identitetin kombëtar, vetë identiteti ama nuk humbet, pasurohet, homogenizohet, por kur të humbas. Mendojeni çdo dikim te globalizmi si
update-et në aparatet tona celular. Diku një karakteristik përmirësohet, një tjetër përshtatet, por në fund mbetet i njëjti aparat celular. Ju përshëndes. Nuk e ka keq. Jo, ka shumë mirë, po. Për lexoj edhe Ardiani, Ardiani ka shumë interesant komentin e vet, thotë po, edhe pse globalizmi në duke ka imazhin e homogenizimit të gjithë shkaje, ka disa fenomene në duke të vogla që bëjnë diferencën. Si në gatim, në rastin tonë të Shqipërisë, janë dy virtyte në humbje si besa dhe mikpritja, thot ai, edhe pse regjimi monokomunist i luftoi deri në zhdukje dhe më pas të këtij të shoqëruar të demokraci, po synohet pra ringjallja e këtyre virtyteve, po mund të lexoni më shumë atje. Pra ideja është që në globalizëm mund të humbasësh disa prej atyre. Pra është kjo dhe frika që kanë të gjithë, pra është ajo që kemi thënë. Gjithsesi po do të kemi mundësi ta trajtojmë të temë pak më vonë me Redisheun dhe do të mundohemi të shikojmë nga disa këndvështrime. Mirë, në rregull, tani është momenti të riinformohemi sërish për motin. Pak më parë në mëngjes herët mësuam çka do të ndodhë me Shqipërinë, tani hedhim një sy një këndvështrim më të gjerë, pra do të shkojmë në kontinentin e Europës, Tanja na ndihmon për këtë, për të kuptuar se çfarë po ndodh me Europën sot. Po, para se të bëjmë një përmbledhje të shkurtër të modit në Europë, kujtojmë shikuesit e Radio CNN që edhe në Tiranë po kthjellohet moti gradualisht, nuk rrezikohet Tirana nga shirat, vetëm jugu dhe zonat lindore. Megjithatë kalojnë në tablon kontinentale, pjesa më e madhe e Europës sot paraqitet në kushtet e kthjellimeve dhe kryesisht zonat perëndimore qendrore, të cilat prej shumë ditësh kanë qenë në vranësira dhe sistemet e herpashershme me rreshje shiu dhe dëbore. Ndërkohë, mbeten në zonat jugore, ashtu si dhe një ditë më parë, me vranësira të shpeshta, ndërkohë rreshjet e shiu do të jenë në zonat të caktuara, por në pjesën më të madhe të pellgut të Mesdheut, më pak rreshje ka gadishulli i Ballkanit. Për sa i përket temperaturave, ka patur një rritje të lehtë të temperaturave edhe në zonat perëndimore, ndërkohë vijon në kushtet e temperaturave të ulta, pra masa ajrore veriore është vendosur dhe vijon të qëndrojnë në Europën qendrore, ka patur një shkëputje të masës ajrore e cila ka hyrë deri thellë në Mesdhe duke kapur dhe një pjesë të brigjeve veriore të Afrikës, por gadishulli i Ballkanit, ku bën pjesë e territorit shqiptar, edhe një pjesë e mirë e Europës juglindore mbetet në kushtet e temperaturave të larta, praktikisht pritet 23-24 maksimumi në zonat juglindore, po ashtu në ekstremin jugor të Spanjës vijon të jetë maksimumi 25 deri në 27 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit në lidhje me rajonin e Ballkanit, pra pjesërisht rreshin në Ballkan, ndërkohë pjesa më e madhe e kontinentit evropian në kushtet e motit të ftohtë për të kthjellët. Okej. Shkëlqyshëm, Taja, faleminderit shumë për gjithë informacionin që vjen lidhur me sinoptikën në kontinentin tonë, zonë zotrin dhe në rajon këtu. Tani do bëjmë një zoom in në hard, do të vim nga Europa e tërë tek Tirana për të parë se si është trafiku në kryeqytet. Kjo është një nga ato që shpresojmë seksionet e dobishme patjetër, për të parë se si mund të shkoni më shpejt për atje ku jeni nisur. Shohim se ka ngarkesë në këtë moment në praktikisht gjitha rrugët e qytetit, po e nisin nga zona e Laprakës, pra dhe rrethrotullimi i Shqiponjës, atje ku ka ngadalësim, sidomos dalja nga rruga Teodor Keko e Unazës së Re, por edhe hyrja në Tiranë, diku pra është pjesa e fundit kur ti hyn në Tiranë drejt rrethotullimit Shqiponjës me ngarkesë. Gjithashtu Dritan Hoxha është ngarkuar sidomos në dalje të Tiranës, edhe rruga e kjo është rruga e Laprakës, pra që nxjerr lagjen e Laprakës në rrugën Dritan Hoxha ka ngarkesë atje tek semaforët. Shikojmë Don Bosco është ngarkuar sidomos dalja nga Don Bosco për në Unaz, e cila në pjesën e sipërme gjithashtu është ngarkuar. Gjithë pjesa e Unazës, pra rruga Asim Vokshi drejt ish stacionit të trenit atje, por edhe më tutje në rrugën Ferit Xhajko ka ngarkesë. Rruga e Dibrës paraqitet shumë e ngarkuar. Pjesa ku ajo takohet vjen tek sheshi Skënderbej pranë Nëntkaçeve është ngarkuar në të dyja drejtimet, qoftë në hyrje qoftë në dalje të rrugës Dibrës, dhe sërish ka vonesa, jo aq sa tek Nëntkaçet, por edhe tek qendra spitalore universitare Nën Tereza atje. Mund të shohim se rruga Kongresi Manastirit dhe rruga Hoxha Tasim, pra rrugë që zbresin nga pjesa lindore e qytetit drejt qendrës, paraqiten disi më mirë, por ngarkesë ka më shumë rruga Kongresi Manastirit, do sugjeronim Hoxha Tasim sot në mëngjes. Edhe Alidemi nuk është keq, shohim edhe tek Fresku ka pak ngarkesë atje sepse rruga është e ngushtë, pra zbritja nga Fresku është e ngadalt veçanërisht. Shohim pak edhe zonën e Alidemit këtu,
dhe unazën e poshtme. Alidemi ka ngarkesë ndërsa vjen drejt Tiranës, gjithashtu e ngarkuar është unaza nga Bryli drejt rrugës Elbasanit dhe rruga Elbasanit vetë ku takohet me unazën nga qyteti Studenti, nga zona e qytetit Studenti deri tek semafori, aty ku bëhet edhe më e ngadalt akoma, pra semafori ku rruga Elbasanit përfundon në urën e unazës, në projekt e Lanës. Pra, mund të shikojmë se qyteti i Tiranës në këto momente është i ngarkuar, zonja e zotrinj, në çdo drejtim që të shkoni, do të prisni vonesa në trafik, kështu që duhet ta llogarisni kohën mirë, e të mos bëni justifikimin e zakonshëm, kishte trafik, sepse duhet ta keni mësuar tani më që ka trafik çdo ditë. Wow. Unë këtu, kësari që mbaron kjo rubrikë, jam gati të tuar trokas. Para si herë se ke bërë. Je perfekt. Për të patur zili. Mirë, në rregull. Tani do të rishikojmë sërish fotot e ditës, më pas do të jemi me Redi Sheun nga revista Medius për të trajtuar pikërisht atë temë që kemi hedhur edhe në Facebook dhe kemi marrë opinionin tuaj, pra identiteti dhe moderniteti. Si mund të rinë këto të dyja bashkë me njëra tjetrën. Pas pak në studio, fotot e ditës dhe të jemi sërish bashkë. Jemi sërish së bashku, pra si thamë edhe përpara se të bënim këtë shkëputje, jemi me Redi Sheun këtu në studion ton, jemi me drejtorin e Institutit Medius dhe njëkohësisht antar të bordit, i cili boton pikërisht pra këtë ta quajmë të përmuajshme. Njëherë në 3 muaj, është revistë. Është njëherë në 3 muaj. Okej, në rregull. Quhet Medius dhe është një revistë e cila, me thënë drejtën, na ka tërhequr vëmendjen për shkak se fokusohet në çdo numër në një temë të vetme dhe mbi këtë temë intelektualët të ndryshëm japin opinione, këmbështrimet. Dhe unë kam dorë numrin e fundit, ti ke temën e miteve. Unë kam e miteve, po ndërkohë ka qenë edhe teknologjia, pra janë disa tema interesante të cilat më parë se kjo, por në numrin e fundit dhe me qira fjala Redi na thotë se protesta do të jetë tema e radhës, por në numrin e fundit të botuar të revistës Medius, pra identiteti, zonja Zotrinj, identiteti përballë modernitetit është tema që është vrarur atje. Redi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Kënaqësi që të keni këtu në studio. Kënaqësia është e imja. Po lexoj nga shkrimi i yt, faleminderit ty. Identitetet lëngshme quhet shkrimi i yt në këtë numër. Po lexoj pak në fillimin e saj, ku thotë se ka një kaos kuptimor në identitetin dhe jo rrallë, identiteti e humb kuptimin e tij të vërtet, e gjitha kjo në një botë si kjo e jona, ku ka një ndërthurje të pashembullt mes globales dhe lokales, në të cilën lokalja befas shndërrohet në globale dhe globalja penetron në skajat e lokales në saj të mediatizimit. Ideja është kjo që duke qenë se në moderniteti ka sjellë disa fenomene në shoqërinë njerëzore dhe është çështja e atomizimit, e individualizimit, e teknologjizimit, e industrializimit, janë shumë fenomene që kanë ndodhur në shoqërinë moderne.
Këto pa diskutim kanë ndikuar në substancën e njeriut. Dhe një ndër ndikimet më të mëdha që ka moderniteti sot ka në konceptin që ka njeriu mbi identitetin. Identiteti është ajo përgjigje pyetjes se çfarë jam unë. Ndryshe nga tradicionalizmi ose kohët e mëparshme, ku njeriu kishte një përgjigje për pyetjen kush jam unë, sot ka përgjigjet pafundme për pyetjen kush jam unë. Sepse atomizimi i shoqërisë, atomizimi, individualizimi i skajshëm, ku një njeri është unë vete, është botë në vete, është moralitet në vete, ka bërë që secili pastaj ta përthyej identitetin si mas koncepti që ka. Pra ka atomizuar dhe vetë identitetin. Në farmasë kjo është pak problematike për arsye sepse identiteti është kuptuar i të përbashkët që kemi për gjën, për realitetin, për jetën, për vetveten. Dhe jo vetëm kaq, po identiteti është një koncept, një konstrukt i përbër nga identiteti social, pra ne bëjmë pjesë e një identiteti social, pjesë e një komuniteti, e një bashkësie, identiteti politik, dhe kemi dhe identitetin personal, ku është fjala për shembull për përkatësinë racore, përkatësinë ngjyrën, etnin, gjuhën e tjerë. Këto janë personale. Atëherë konstruksioni i identitetit është që këto dyja përzihen me njëra tjetrën. Pra identiteti jon personal përzihet me identitetin tonë social. Tani, kjo ndodh dhe ka ndodhur gjithmonë. Në modernizëm kjo fillon dhe konfuzohet. Sepse këto dy dimensione nuk janë më në një format të drejtë, por fillojnë dhe kalojnë një format të zhdrejtë me njëri tjetrin. Unë atë përmend marr metaforë të Zygmunt Baumanit mbi modernitetin e lëngshëm dhe them për sa kohë Zygmunt Bauman, që është një ndërmendimtar, ka qenë ndërmendimtar më të mëdhenj, sociolog më të mëdhenj në botë, dhe ka vërtetuar teorinë e modernitetit të lëngshëm për shkak të ikshmërisë dhe jo pas konsensuale të gjës, prandaj është e lëngshme. Ideja. Atëherë them për rrjedhoj thonë, atëherë edhe identitetet janë të lëngshme. Për sa kohë moderniteti është i lëngshëm, atëherë edhe identitetet si përfaqësuese të modernitetit janë të lëngshme. Dhe argumentoj më vonë duke thonë që një ndër elementet kryesorë që i bën identitetet të lëngshme, pa jo statike, janë mediat, janë rrjetet sociale, dhe argumentoj duke thonë që për sa kohë ne në rrjetet sociale shpesh shfaqemi në forma të ndryshme të vetvetes, pra ti mundesh shumë kollaj në rrjetet sociale ti thuash tjetrit që unë jam ndryshe nga ç'mendon ti, ndërsa në jetën reale është e pamundur ta bësh atë. Dhe për sa kohë në rrjetet sociale ti shfaqesh në forma të ndryshme të vetvetes për shkak të miqësisë, rrjetit, grupeve shoqërore, atëherë këto ndikojnë pastaj tek identitet, jo dhe kthen atë nga statik në të lëngshëm. Po mirë, si përkthehet kjo? Kjo është ana teorike e fjalës, po si do të përkthehet kjo në praktik? Pra dikush që ka identitet të lëngshëm, si ndryshon? I bie që ky person të jetë një person i cili e para është më shumë se sa një gjë, por edhe nuk është e njëjta gjë gjithmonë. Kjo është thelbi. Dhe problemi që ne po vuajmë sot është pikërisht tek personave të lëngshëm. Pra identitetet nuk janë statike dhe duhet të jenë statike ti i shohim persona të cilët janë të pakapshëm sot. I ketë lëngshëm në politik, i ketë në politik sidomos i ketë lëngshëm. Me thënë të drejtën. Është e vështirë sepse ajo të kalon nëpërmjet duarve, si lëngu nuk ka. Bile është më lëngshme se lëngshme dhe i ke në shoqëri, i ke në biznes dhe kjo ka bërë që ajo që ne shpesh themi që ne nuk po njohim njerëzit sot. Pra unë po kuptoj që ti thua që një identitet statik do të ishte i preferueshëm ndaj një identiteti të lëngshëm. Unë them që në modernizëm ti nuk mund t'i shmangësh kësaj, sepse ne jetojmë në këtë dimension. Atëherë gjë më mirë që do të bëjmë është një rrugë mesme midis këtij realiteti dhe rikthimit në mundësi sa më shumë që të kemi mundësi në statiken tonë. Sepse statikja na bën që ne të identifikohemi si njerëz, domethënë të besueshëm, të aksesueshëm, njerëz të cilët mund bashkëpunohet me ta kështu më radh. Ne në fakt rriti këtë pak a shumë të temë në formën e një pyetje kemi hedhur në Facebook në faqen e emisionit tonë dhe kemi i lexuar pak më parë edhe mjaft komente. Është temë që intrigon shumë sepse edhe gjithsecili e shikon pak edhe në këndvështrimin paksa dhe personal, duke parë ndoshta edhe për faktin që shqiptarët janë një popull që gjithmonë ka përzyer kufit për të marrë eksperienca të reja, ne jemi përshtatur shumë mirë qoftë me vende të fqinje apo jo, dhe duket sikur është paksa e vështirë për të ruajtur identitetin ton kombëtar. Në fakt cilat janë ato elementë që janë më të rrezikuar në të tilla emigrime, pra në të tilla. Po, është interesante dhe ne kemi është cekur në një ndër shkrimet dhe kjo është e bukur asaj se aty do të qenë se shkruajnë 14-15 veta, secili e kap në këndi i vet. Dhe një ndër shkrimet në mos gabom është i Plum Kaciçit në mos gabom, ku flet për transnacionalizmin. Transnacionalizmi është pikërisht kjo. Pra ku ti jeton midis dy identiteteve, identitetit tënd ku ke lindur dhe identitetit tënd ku ke shkuar.
dhe ai thot në 3 dimensione: politike, ekonomike dhe sociale. Politike sepse ti je i lidhur me realitetin politik të vendit ku ke lindur, por je i lidhur me realitetin e vendit ku jeton. Je ekonomikisht i lidhur me realitetin e prindërve apo bizneseve që ke në Shqipëri dhe të bizneseve apo njerëzve që ke në vendin ku jeton, dhe sociologjikisht me ndjenjat e njerëzve që janë në Shqipëri. Pra ky transnacionalizëm, kjo formë e të jetuarit në formë të dyfisht, bën që identitetin kaloj domethënë përmes oscilacioneve, edhe ne shqiptarë jo më shumë se çdo kombë tjetër, pak në kohën moderne po e përjetojmë këtë. Pra një person i cili është në të njëjtën kohë në dy vende, sociologjikisht, politikisht dhe ekonomikisht. Po ne shqiptarët na kanë asimiluar këto kulturat e mëdha në fakt? Si ke parë shqiptarët përballë këtyre? Besoj që jo krejt. Greqia është një shembull, për shembull, nuk besoj që ka pasur përkarshi asaj që u menduas që shqiptarët mund të asimiloheshin edhe kulturalisht, domethënë rezulton që jo. Pra ne thënë shkur jemi kockë fort, kam përshtypjen që identitare. Ama Fevziu ka një shkrim të bukur aty pikërisht duke përgjigjur kësaj pyetjes, ku flet për një identitetin made in Albania. Ai jep një shembull ku thotë një prind i cili është i lindur në Shqipëri, rritur në Shqipëri dhe ka emigruar në SBA, dhe fëmijët e tij të lindur në SBA, ku me vështirësi e flasin shqipen, rikthehen në Shqipëri për pushime ku se çfarë dhe domethënë për fëmijët përballen me një identitet krejt tjetër, me një formë jetese krejt tjetër që për t'ia është shumë familjare. Dhe ajo që ka po zhduket sot është pikërisht ky identiteti made in Albania. A janë shqiptarët në gjendje dhe apo punojnë shqiptarë për ta mbajtur këtë? Kjo është në rang individual dhe familjar, po besoj që mundohen që ta ruajnë këtë identitet edhe në familjet e tyre. Ne kemi parë për shembull që të shfaqet edhe në forma të ndryshme, të cilat ndonjëherë bëhen edhe biseda kurioze, ta zëm, diçka që më vjen në mend mua është se si ka filluar të ndryshoni tani për mirë, por kishte për një kohë caktuar një tendencë për t'u dhënë fëmijëve emra totalisht të huaj, por ose të shpikur, domethënë se të huaj mund ta kuptoj, edhe mund vi nga një kulturë tjetër, por të shpikur nga hiçi, pra formime gërmash e gjëra që nuk ngjajnë me asgjë dhe nuk transmetojnë asgjë identitare, dhe na la me një seri stingash, e kupton, personash të kësaj emërtese, që tani po ndryshon, njerëzit po kthehen tek vesa, tek kroj, tek emrat që janë më i lirë, më me kuptim të identitet statike. Ergysi ka një shkrim të bukur pikërisht për këtë ku thotë identitetin adoleshencë. Thotë që Shqipëria, thotë, duke qenë se u detyrua u përball me zhvillimet e reja, domethënë postdemokratike, u shfaq një formë, domethënë, adoleshente të identitetit, sepse që të kesh një identitet vazhdueshëm, mos të kesh shkputje identitetit. Ne patemi shkputje identitetit dhe duke mos pasur një vazhdimsi të identitetit nga tradita, nga e vjetra, atëherë ne filluam të bëjmë lloj-lloj soj improvizimesh, lloj-lloj, kjo e bën të jetë identitet në adoleshencë. Dhe duke referuar atë termin të Ergysit, atëherë ne kalojmë pra nga adoleshenca, po kalojmë tani në pjekuri identitare. Ne kthehemi tek vetja. Dhe kthehemi tek statike, pra, domethënë ikim nga lëngshme dhe të kthehemi tek statike. Problemet për të ruajtur identitetin zakonisht e kanë vetëm popujt e vegjël si Shqipëria, apo këto janë çështje që diskutohen edhe në vende të mëdha europiane? Unë them që janë të dyja, por ku flasim për modernizmi prek të gjithë globin. Pra, qoftë kombi madh, qoftë kombi vogël, sfida e identitetit me modernizmin qëndron. Ndërsa sfida midis të vogëlit dhe të madhit sigurisht që është më e madhe tek kombet e vogla, ku graviteti asimilues që kryesisht themi është kulturologjik, pra, i kombeve të mëdha është më i madh se kombeve të vogla dhe tentojnë që të jo të asimilohen, por të përngjajnë tregjes gravitacionale po kryesisht tregje gravitacionale që janë në nivelin kulturor dhe ekonomik, kryesisht, domethënë. Sigurisht që ndikojnë ata në identitet. Por që moderniteti, domethënë, prek pa diskutim me simptomat e veta për gjithë domethënë edhe kombet e mëdha dhe të vogla. Sepse për shembull që edhe koha dhe teknologjia kanë një ndikim për këtë, tani po abstrahojmë pak. Sigurisht. Por në njërin prej artikujve që lexoja, thuhej diku që më shumë përbashkëta, edhe në këtë aspekt me identitetin, do të kishte midis, po themi, dy të rinjve, një shqiptari dhe një gjermani, edhe pse ata mund mos flasin gjuhën e njëri tjetrit, sesa do të kishte midis një 80 vjeçari gjerman dhe një 18 vjeçari gjerman. Pra 18 vjeçarët, pavarësisht gjuhëve të ndryshme, do të kishin shumë më shumë pika kontakti dhe komunikimi sesa në varësi të moshës. Pra identitetet janë më të lidhura me moshën, sesa me nacionalitetin dhe gjuhën. Sepse teknologjia u ofron një platformë për bashkimin e identiteteve.
Por njëkohësisht, përveç se ofron një platformë, njëkohësisht ofron edhe një virus për shkatrimin e identiteteve. Sepse ç'a e mban një identitet në këmbë janë memoria dhe narrativa. Pra, aftësia e memorjes tënde, e kujtesës tënde dhe narrativa. Pra njeriu kur tregon për vetveten, tregon çka tregoj, është shfaqje jashtë me identitetit vet. Ç'a po ndodh me platformat elektronike? Pikërisht po shkatrojnë të dyja. Po shkatrojnë memorjet, pra ne nuk kemi memorjet të konstante të shkuarës dhe po shkatrojnë narrativën. Sot ne po bëjmë mjeshtra për treguar historitë jo tona, po tjetër kujt. Që në këtë kuptim kjo platformë që ofron teknologjia mund të bashkojë në nivel teknologjik komunikativ, pa marrë në të njëjtën kohë mund të ofrojë një virus përbashkët për shkatrimin e identiteteve. Kështu që ai 80 vjeçari mundet të mos komunikojë me teknologjinë, ama është mos statik në identitetin e vet se sa i 18 vjeçar. Nëse mund themi në fund, ka një mesazh. Pra ju bëni një studim, hidhni mendimet tuaja, po jam i sigurt që është edhe një mesazh që tentohet të përçohet. Cili do të ishte ky? Spari, domethënë, revista është parë si projekt për të hapur debat. Pra, dhe kjo që bëhet në media këtu e tjerë, ideja është për të hapur debat sepse kombët e zhvilluara janë zhvilluar për shkak të mendimit. Në Shqipëri, problemi në çështja kryesore që kemi është ne mendimin e kemi çik pak deficitar. Ne duam të hapim një debat. Ne duam të hapim një debat mbi çështjet kryesore të shoqërisë. Pra ne hapim debatin, pastaj le të bëhet, domethënë, objekt i diskutimit dhe sa më shumë diskutohet dhe sa më shumë mendohet, aq më shumë zgjidhja është më afër dhe aq më shumë përmirësohen gjërat. Pra mesazhi është ky që të mendojmë dhe pastaj të punojmë. Dhe në fokusin tuaj, numrin tjetër do të jetë nëse këtë radhë ishte pikërisht identitet, do të jenë protesta. Këtu po pra sa do. Ka material dhe duam të ta kapim konceptualisht protestën. Pra nuk duhet të futemi çfarë bëri filan forcë politike, dikush mund të trajtojë. Po ideja është pse do të protestojmë. Për shembull, unë nuk mund të flas akoma për të tjerë, akoma si kanë, jam duke i sjell domethënë punimet, po flas për timin, cilën unë kam titulluar aktivizëm apo lajktivizëm e tweetivizëm. Pra, ideja diferenca midis aktivizmit real fizik dhe asaj që ndodh sot aktivizmi me like dhe me Twitter. Që shumë i rrezikshëm. Që shumë i rrezikshëm, po dëmton vetë protestën. Pra, ke shumë njerëz si ti në rrjetet sociale, i ke me qindra me mira që janë pro kauzës tënde dhe kur del pastaj në përsheshe apo në aksione janë pak mira. Dhe e dyta është teknologjia trajtoi pastaj se si mund ta dëmtojë një protestë. Se çfarë ndodh, nëse nëse ti del në një protestë dhe ke një identitet kolektiv, dhe këtu kthehemi te identiteti kolektiv i përbashkët, pse dalim bashkë protestë? Sepse për të çështje kemi një mendim. Mirë, po ne shohim protestë, pamë të studentët, pamë në protestë politike, selfie, kënde ndryshme. Çfarë bën? Gjithë këto gjëra e tërheqin vëmendjen nga objektivi i përbashkët që është aksioni politik për të ndryshuar realitetin drejt identiteteve vetjake, dukshmërisë, vizuales, që fillon dhe shpërbën protestën. Pra, avash në qindra, në mira vetë, kjo adopson për kolektivizëm në një farë mënyre. Ka nevojë patjetër, ka nevojë sepse ajo jep forcë motorit politik. Në momentin që ti humb nga ky kolektivizëm, fillon dhe pjesëzohet në individualitetet që duan të shfaqen në protestë, qoftë në Facebook apo në forma të tjera, atëherë dobësohet protesta, shpërbëhet protesta dhe unë argumentoj them pse nuk po ka shumë sukses. Ka shumë protesta në botë, pak ndryshime politike. E vërtet. Po, qëndronë e këtë mështrin. Shumë interesante, me thënë drejten, kjo është tema e numrit fundit pra televizës Mediu, zonë zotrinj, e gjejnë njerëzit në çdo librari. Te Adrian, tek bookinis.al në online në gjithë botën mund ta shumë mirë. Nëse doni të lexoni diçka të studiuar mirë, të shkruar mirë, edhe që të bën pastaj të mendosh dhe të reflektosh. Studiuesi Redi Shehu ishte këtu me ne në studio, falenderojmë për kohën për ditën e sotme, edhe do të ecim më tej. Unë nuk e di se çfarë kemi më tej. Kemi ndërprerje tani? Ti nuk di. Kemi publicitet, okay. Kemi publicitet, natyrisht do të rikthehemi se kemi shumë akoma për t'ju treguar dhe për të rrëfyer këtu në Dita Jonë. Publicitet, rikthehemi sërish. Rikthehemi edhe një herë këtu në ekranin e A2 CNN, zonja zotrin, unë jam Blendi Sare, bashkë me Olona Mingën këtu çdo mëngjes me juve nga 7 deri në 8:45. Tani është koha, si çdo mëngjes, ta kemi pranë këtu me ne, jo në redaksionin e lajmeve, jo në dushin, për të folur pak për rrjetet sociale.
Patjetër, do ju njoh me kushtet e motit. A vash se ka se kush e jep montrin këtu me qenë fjala. Jo, kemi për një marrëveshje të ndrojmë rolet atë. Nuk futurojnë në një send kështu. Ka pasur zhvillime në rrjetet sociale për sa i takon ditës së djeshme, pas një deklarate të fortë që bëri ambasadori ose Odirit në Shqipëri në lidhje me platformën e opozitës njëkohësisht edhe mënyrën se si do njihen zgjedhjet e 30 qershorit dhe nuk është e nevojshme edhe kjo prania e opozitës sikurse njihet sot në format aktuale, por çdo gjë do shkojë siç duhet, pritet që konsensusi gjithashtu të arrihet. Parlamenti gjithashtu është funksional, sikurse tha ai, edhe me deputetët e rinj mjafton që do votohet edhe kodi rizgjedhor që është parashtruar që prej zgjedhjeve të fundit atyre në mbar vendi parlamentarët. Dhe gjatë ditës së djeshme ka pasur përfaqësues të kësaj ambasade që kanë takuar eksponentët politik në Shqipëri dhe ndërta është edhe ministrja për shtetin Elisa Spiropali, sikurse dhe Taulan Balla, të dy e kanë reflektuar këtë takim në rrjetet e tyre sociale, ne jemi mindalur pikërisht e postimi i ministres për shtetin, e cila shkruan mbajtja e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit në përputhje me standardet më të larta evropiane, si dhe trajtimi i çështjeve që kanë të bëjnë me respektimin e barazisë gjinore, ishin fokusi tryezës së diskutimit me përfaqësuesit e Odirit, Ana Rusi dhe Aleksej Gromov. Do ndalemi tek një tjetër ngjarje, gjatë ditës së djeshme gjithashtu ka pasur të tjera zhvillime për sa i takon çështjes së opozitës dhe akuzave, por njëkohësisht edhe kundër akuzave që vinë ndërmjet palëve, ka pasur për herë të parë ndoshta një reagim nga Erd Bylykbashi, i cili tregon në rreshta të gjatë se pse opozita është në rrugë, pse ka braktisur mandatet e kuvendit dhe pse sot gjithnjë më shumë po anatemohet kjo lëvizje e saj dhe nuk po respektohet sikurse duhet të respektohet dhe respektohet tani më në mbar vendet e Ballkanit që është kjo vala e protestave të ndryshme. Ndër të tjera, ai shkruan: "Të mbjellësh me drogë Shqipërinë, të përmbytesh me drogë Europën, të shndërrosh vendin në lavatriçe të parasë drogës, ky është shembulli i keq për rajonin. Të kesh prova të regjistruara për shitblerje vote dhe të pengosh hetimet me prokurorin e përgjithshme të përkohshme që e ke vënë me votat e tua, ky është shembulli i keq për rajonin. Të mos reagosh, të mos thuash gjysmëfjalë për të gjitha këto, të mjaftohesh vetëm me përmbledhje ekzekutive raportesh dhe të relativizosh problemet e rënda është një shembull i keq për të gjithë." Janë disa shembuj që ai përmend si për të thënë të kundërtën e asaj çfarë shkruan me titull "Shembulli i keq për rajonin", si për të thënë që opozita nuk po bën asgjë të keqe, por të gjitha këto fakte që tani më janë botërisht të njohura, jo vetëm në Shqipëri, por falë edhe jehonës që i kanë dhënë mediat e huaja, opozita e ka një kaos shumë të madhe dhe sikurse e tha edhe zonja kryemadhe, po, mund të bësh. Është një renditje, do të thosha vetëm këtë që se renditja është e dëgjuar. Në këto argumenta janë argumentat që opozita po i ofron dhe riofron prej të paktën disa javësh ku e ka argumentuar këtë dhe që faktori ndërkombëtar i ka dëgjuar edhe disa javë më parë. Në këtë nuk kanë ndonjë terren. Dhe prap është faktori ndërkombëtar që vazhdimisht bën thirrje që kjo rrugë që ata kanë ndjekur nuk është e drejtë. Ata gjithmonë kërkojnë dialog mes palëve, por nga ana tjetër, përveç se dialogut, ata kërkojnë vazhdimisht që në gjithë këtë proces që po dëmton demokracinë e Shqipërisë, të dyja palët të marrin përgjegjësi dhe mos të dëmtojnë të ardhmen e vendit, por edhe shqiptarëve. Kujtojmë që të njëjtën linjë ka mbajtur dje dhe kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim gjatë takimit në Shkodër. Ajo tha që ne u detyruam të lëshonim mandatet tona në parlament dhe arsyeja e vetme nuk ishim ne apo kokforcia jon, por ishin kushtet, drejtësia e munguar, pra njësër pika që tani më janë të njohura për të gjithë popullin, por njëkohësisht edhe për opinionin ndërkombëtar. Lëm pas arsyetimin e protestave dhe të gjithë këtë procesin e lënies së mandateve për të shkuar në një takim që dje ka pasur ministri i Brendshëm Sandër Leshaj, sikurse i referohet ai në rrjetin social Twitter, një takim breslënës në Universitetin e Durrësit, diskutimi vërtet me studentë të vërtet, partneriteti i Ministrisë së Brendshme dhe Policisë me universitetet është rruga drejt modernizimit, shkruan Leshaj. Shumë projekte konkrete janë tashmë në zhvillim për këtë fushë. Para këtij takimi, ndërkohë ministri i Brendshëm ka pasur një takim në portin e Durrësit si një port hyrës por kryesori në Shqipëri dhe siguria duhet të jetë pikë së pari aty, shkruan të ministri, pastaj të vijojë në pjesën tjetër të vendit. Por në lidhje student të vërtet. Prandaj po them, sepse këtij postimi me student të vërtet, ai referohet pasi gjatë takimit të dieshëm ka pas edhe nga ata studentë që ndoshta janë të pavërtet për ministrin, të cilët e pritën para ambienteve të universitetit me pankarta në duar, madje edhe me thirrje që ai të largohej. Dhe për këtë arsye ministri, sikurse do shohim tek postimi
e Radhës, që është një postim i zotit Iglicare të Partisë Demokratike, është i shoqëruar jo nga pak për të gjithë këta bodyguard për të mundësuar sigurinë e tij gjatë këtij takimi me studentët. Kujtojmë edhe një herë që gjatë ambienteve të jashtme të fakultetit ka pasur protesta nga studentë të ndryshëm për pranimin. Studentat apo janë bodyguard? Se mos janë bodyguard të vërtetë. Ta duket. Okej. Mirë, në rregull. Pra, kjo është foto që e tregon. Do lëm pas edhe takimet e ministrit të Brendshëm në lidhje me sigurinë dhe partneritetin midis Ministrisë së Brendshme, Policisë dhe studentëve për të shkuar tek një tjetër postim. Gjatë ditës së dieshme, sikurse edhe gjatë gjithë këtyre ditëve, vazhdon protesta e banorëve të zonës së Astirit në Tiranë, por gjatë ditës së dieshme është vënë kryesisht në dukje pasi ka pasur prezencë të forcave të shumta të policisë dhe nga ana e opozitës kjo gjë është folur shumë në rrjetet sociale, ku të gjithë bënë thirrje që nuk duhet të jetë kaq e pranishme policia pasi po anatemon protestën. Madje pati informacione që gjatë orëve të vona të protestës ka qenë edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha që është nisur për në vendngjarje si për të dalë krah banorëve të zonës që kishin dalë në ato ambiente për të protestuar. Ish-kryeministri Sali Berisha shkrua ndër të tjera ndal terrorit policor, reprezaljeve të narkopolicëve të Edvin Krista Qurretis dhe vasalit të tij ndaj heronjve të Unazës së Re, i quan ish-kryeministri. Narkopolicia i ka rrethuar ata, qendërstarët kanë bllokuar rrugën. Ishte ky lajmi që kishte bënte me këtë. Do i rikthehemi edhe një herë tani çështjes së protestës. Sikurse e dim të gjithë, më datë 21 pas 2 ditësh në Tiranë përpara parlamentit pritet të mbahet protesta e radhës e opozitës dhe këtë gjë Partia Demokratike fton sërish simpatizantët e saj, por edhe qytetarët e pakënaqur, sikurse thot ajo, pasi kauza nuk është vetëm politike, por ka të bëjë me kushtet e vështira të jetesës. Ky është posteri që ka shpërndar Partia Demokratike nëpërmjet këtij posti të shpërndar më vonë nga të gjithë eksponentët e saj, u bë thirrje të gjithë qytetarëve që të jenë të pranishëm. Ajo që ka kapur në këtë rast është e degës në Elbasan. Kjo është e degës në Elbasan, pasi e ka shpërndarë në Edmond Spaho, unë jam referuar një personi dhe ai përderisa është përfaqësues i Elbasanit. Nga partia edhe për transportin ka një organizim. Nga të gjitha degët në rrethe, sikurse pati edhe një takim kryetari Basha. Është vetëm një mënyrë për ta. Patjetër. Mirë, faleminderit juve. Erën dushi zonë zotëri me rrjetet sociale na informon pra mbi gjithçka që ka të bëjë me çfarë hitet online, direkt po themi nga eksponentët politik në këtë rast. Ne do të shkojmë tani tek sporti. Tek sporti, është momenti i sportit, le të bëjmë një përmbledhje të kësaj ditës së sotme me informacionet që vinë prej andej. Kemi Kristin në këtë moment, i cili do të na informojë dhe do të na japi informacionet e ditës. Krist, linja për ty. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Aulona, mirëmëngjes Blendi, mirëmëngjes të gjithëve miq të Dita Jonë. Do të shohim pak zhvillimet sportive që kanë ndodhur një ditë më parë, por ato që do të ndodhin sot. Në ditën e dytë të grumbullimit të kombëtares shqiptare, kanë folur përpara mediave futbollistët Migjen Basha dhe Ledian Memushaj. Për Bashën, Shqipëria duhet të bëjë të njëjtin start me fitore sikurse në eliminatoret e Europianit të 2016-s, ndërsa për Memushajn të dyja sfidat janë shumë të rëndësishme. Kur kualifikuam për Europian ka qenë shumë e rëndësishme sepse fituam ndeshjen e parë në Portugali dhe pastaj shkoi çdo gjë mirë. Kështu që e dim shumë rëndësinë kësaj ndeshje dhe sigurisht që gjithë e presim që duhet një fitore patjetër. Ato janë probleme që nuk duhet konsiderohen sa i përket në grup, janë gabime ose si më thonë vendimet që kanë marrë, për shembull sa i përket Lenjoni ka vendim domethënë që ka marrë vetvete, kështu që nga ana lojtarëve nuk duhet krijuar probleme. Pastaj Toma ka ndodhur një incident i vogël që trajneri në bazë disiplinës që ka ai ka vendosur kështu që Andorra nuk e njeh mirë si ekip, kurse Turqia është ekip i mirë, ka lojtar të fortë, e ka një lojtar që besoj është në më të fortë si Çalhanoglu që los me Milani. E dim, këto ditë do përgatisim atë ndeshje, akoma s'kemi filluar se 2 ditë kemi bashkë. E dim që na presim të ndeshje. Gjithashtu edhe sot 2 futbollistë të tjerë të kombëtares do të jenë përpara mediave për të dhënë përshtypjet e tyre për ndeshje, por ndërkohë shohim pak se çfarë ndodh në futbollin e klubeve në vendin tonë.
Humbja ndaj Skënderbeut pak ditë më parë në një situatë tepër delikate në luftën për titull, vendosi përfundimisht largimin e Armando Cungut. Bordi drejtuesi Kuksit ka ndërprer bashkëpunimin me trajnerin Shkodran 10 javë nga fundi i kampionatit, atje ku për të përsëritur suksesin e 2 viteve më parë, tashmë duhet një mrekulli. Në krye të stolit tashmë është Ramadan Ndreu, drejtori i menaxhimit në klubin Veri Lindor. Ndreu mori drejtimin e skuadrës për vetëm 24 orë edhe disa javë më parë, teksa presidenti Gjitsi vendosi të shkëpus marrëdhëniet me trajnerin Cungu për shkak të ecërisë negative. Por një ditë më vonë ndryshoi vendim duke i dhënë trajnerit edhe një shans që me sa duket nuk u shfrytëzua sa duhet. E marta ka qenë dita e fundit për Hasan Likën në drejtimin e Vllaznis. Pas tërvitjes së paradites, ishte vetë Lika që i ka komunikuar skuadrës këtë largim për arsye emigrimi. Vetë trajneri e konfirmon këtë largim për shkak se do të nisë një jetë e re në Shtetet e Bashkuara. Ishte një periudhë shumë e mirë për mua në drejtimin e Vllaznis. Më vjen keq nga ky largim, por këto ishin kushtet e mia familjare. Në fundin e këtij muaji më skadon viza për në Amerikë. Vllaznis i uroi suksese në kategorinë superiore, deklaroi Hasan Lika pas largimit nga stoli i Vllaznis. Lionel Messi është rikthyer të stërvitet me kombëtaren e Argjentinës për herë të parë që pas eliminimit nga botërori Rusi 2018. Kapiteni 31 vjeçar është grumbulluar me përfaqësuesen albiceleste për 2 miqësoret e radhës, ato ndaj Venezuelës dhe Marokut. Messi ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes kur vjen puna tek ekipet përfaqësuese që pas tërheqjes së bujshme, pas finales së Kupës së Amerikës 3 vite më parë, por fituesi 5 herë topit të ardh bëri prapaktheu vetëm pak muaj më vonë. Këto ishin të gjitha zhvillimet sportive të përgatitura. Faleminderit Kris për informacionet që na dhe. Tani do të rikthehemi sërish në studio për të bërë dhe një përmbledhje për sa i takon edhe motit në fakt, sepse me siguri siç e themi gjithmonë, është ende herët, edhe pse ne kemi filluar ditën shumë shpejt, por ka nga ata që zgjohen tani dhe duan të dinë. Mos na e kujton. Po. Pra për ata që janë zgjuar tani dhe duan të dinë se si do të jetë koha, çfarë duhet veshim, si do të ketë shi, do të ketë diell, do të jetë ngrohtë apo jo. Tani ne kemi këtu në dispozicionin për ju, në dispozicionin tuaj për të mësuar më shumë. Po, Ulona, në fakt shumë shkurtimisht dhe një përmbledhje për të gjithë ato që na kanë dëgjuar, por edhe për ato që po na dëgjojnë për herë të parë. Dita e sotme dominohet nga kthjellime dhe vrancëria të herpashershme. Vrancëria do jenë të shpeshta gjatë pjesës së parë të ditës në veri dhe qendër, ndërkohë në mesditë dhe pjesën e dytë të ditës, vrancëriat shtohen në zonat jugore dhe lindore, ku priten edhe rishje të pakta shiu në zonat e izoluara dhe jo në të gjithë territorin. Për sa i përket temperaturave, temperaturat nuk është kanë mësuar ndryshime të ndjeshme gjatë orëve të mëngjesit. Mesdita e sotme sjell një rritje të lehtë të vlerave termike, pritet që në zonat malore gjatë mesditës të maksimumi të luhatet nga 16-17 në 18, po në zonat të veçanta në Verilindje, konkretisht Kuksi edhe 19 gradë Celsius në mesditën e sotme, megjithëse do të ketë vrancëria të shpeshta, temperaturat në mesditë qëndrojnë të larta, po ashtu në ultërsinë perëndimore pritet që gjatë mesditës së sotme të shënohen nga 19 në 22 gradë Celsius në zonat veçanta, kryesisht të jugperëndimi, Fieri deri poshtë në Gjirokastër, më falni në Saran, pritet që të shënohet edhe 23 gradë Celsius. Ndërkohë qyteti i Tiranës, megjithëse do të ketë vrancëria të shpeshta, nuk rrezikohet nga rreshjet e shiut, nuk mund të themi të njëjtin gjë për Elbasanin, i cili rrezikohet gjatë mesditës nga shira, por sasi të papërfillshëm do thosha. E njëjta situatë është edhe në juglindje, ku do të ketë intervale të shkurtra me rreshje shiu, po sasi të pakta, që në 24 orë nuk e ka përcjell vlerën prej 1 apo 1.5 mm në gjithë 24 orëshin, do thotë një sasi papërfillshme. Kjo është gjithçka në lidhje me motin për ditën e sotme këtu në Dita Jonë. Faleminderit Tanja. Tanja po zonja Sotrin, meteorologja jon, numër 1 në vend. Tani është koha për të përsëritur kjo datë në histori. Janë disa prej ngjarjeve të datës 20 mars ndër vite. Në anën tjetër të kalendarit ne do të jemi këtu në studio bashkë me dy të rinj këtu, me një tjetër që do e kemi në lidhje direkte për të folur pak për idetë e tyre të biznesit dhe se si ata ja kanë dalë që këto ide t'i kthejnë në realitet. Rikthehemi pas pak. 1554, Gjon Buzuku fillon të shkruaj librin Meshari, siç thot vetë në parathënie dhe e përfundoi në 5 janar të vitit 1555. Nga libri i Buzukut ka shpëtuar vetëm një kopje, edhe ajo e gjymtuar. I mungojnë faqet e para dhe për këtë arsye nuk e dim vendin ku u shtyp libri dhe cilët autoritete kishtare dhanë lejen e botimit të tij. 1727
u nda nga jeta në Londër në moshën 84 vjeçare. Fizikanti, matematikani dhe astronomi anglez Sir Isaac Newton. Ai konsiderohet si një nga shkencëtarët më me ndikim të gjitha kohrave. Ai hodhi themelet e mekanikës klasike. 1815, Napoleon Bonaparte hyn në Paris, pas ikjes nga Elba dhe rivendos perandorin që zgjati 100 ditë. 1852 u botua si libër i plot romani Harriet Beecher Stowe, Kasolja e Gjatomit, i cili deri atëherë ishte botuar në fashikuj apo pjesë-pjesë në një gazet kundër skllavërisë. 1933 përfundon ndërtimi i kampit të parë të përqendrimit në Gjermani naziste. 1956 është dita e pavarësisë së Tunizisë. 1969 u themelua Kosova Film, organizat për prodhimin, distribuimin dhe shfaqjen e filmave. 1977 komunistët dhe socialistët fitojnë zgjedhjet komunale në Francë. Parizianët zgjedhin ish-kryeministrin Jacques Chirac si kryebashkiakun e tyre, post të cilin ai e mbajti deri në vitin 95. 2011 forcat perëndimore sulmojnë bazat e Gaddafit. 2015 hëna mbulon diellin në fenomenin e eklipsit të pranverës. 1725 lindi Abdulhamid I parë, sultani perandorisë osmane. 1811 lindi Napoleoni II, biri i Napoleon Bonapartit. 1920 lindi në Elbasan Kemal Stafa, komunist dhe dëshmor antifashist shqiptar. 1984 lindi Fernando Torres, futbollist spanjoll, i njohur ndryshe edhe si El Niño. Themi dhe njëherë këtu në Dita Jonë, ekranin e A2CNN, zënë zotërinj të mërkurave, ne takojmë të rinj këtu në program, cilët kanë patur ide biznesi dhe i kanë quar këto ide më tej në një ambient I cili ankohet vazhdimisht për mungesë pune, ka njerëz që e bëjnë punën vetë. Dhe programi vetëpunësimit I UNDP si ka ndihmuar me këtë. Këta janë disa prej finalistëve që ne kemi sot. Dua t'ju prezantoj me Inva Veliun dhe Leandro Aliajn, cilët vinë nga Ketri Web, kjo është kompania e tyre, kemi këtu në studio, por bashkë me ne sot është gjithashtu edhe Adela Kallanxhi, e cila ka kompaninë e saj që quhet Altropost. Adelën e kemi në lidhjen direkte. Përshëndetje që të gjithëve dhe mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë do ta nisim me ty Adela, me që të kemi më larg në fillim. Më trego pak për Altropost. Është e para punës më bie në sy që është në italisht, si thua emri kompanisë, janë kompani në teknologji këto. Çfarë bën kompania juaj? Çfarë shërbimi ofron? Së pari ju falenderoj për ftesën. Atëherë Altropost është një platformë që ndihmon të gjithë personat që përdorin Instagramin për arsye biznesi të automatizojnë të gjithë procesin e tyre të punës dhe të skedulojnë të gjithë postimet në Instagram. Gjithashtu edhe të automatizojnë gjithçka çfarë ka të bëjë me ndërveprimin e tyre me përdorusët. Ti flet për Instagramin dhe procesin e punës. Nuk e mohoj edhe Instagrami, të gjithë personat që e përdorin Instagramin për biznes, harxojnë shumë kohë nga ajo që është edhe koha e tyre e lirë përtej orarit të punës, për të ndërvepruar me përdorusët, për të realizuar postime, për t'ju përgjigjur mesazheve, për t'ju përgjigjur komenteve, për të komentuar kur ata bëjnë check-in në biznesin e tyre dhe gjithçka kjo I ha atyre kohë nga ajo që mund të jetë koha e tyre e lirë apo koha për ta përdorur për atë që është dhe qëllimi I biznesit të tyre. Unë vini nga një eksperiencë 8 vjeçare në komunikim digital dhe Altropost ka lindur si një nevojë fillestare për biznesin ku unë bashkë drejtoja me vllajën tim atëherë dhe vendosëm që të krijonim një platformë që të ndihmonim veten tonë për të skeduluar të gjithë postimet që ne kishim për llogaritë të klientëve biznese që ishin klientët tanë në agjenci. E kuptoj. Më pas vendosëm që ta lançonim Altropostin online. Okej. Ku janë klientët tuaj, Adela? Janë ata në Shqipëri apo janë edhe jashtë vendit? Mbase edhe prej emrit, Altropost është e vërtet që vjen nga italishtja, nuk e mohojmë fare edhe ndikimin ton italian, si një brez I tërë në fakt, jo vetëm neve, dhe klientët më të mëdhenj që ne kemi janë në Itali,
sepse Altropost do të thot edhe postimi tjetër. Do me thënë ti nuk duhet të presësh ditën tjetër për të bërë postimin tjetër në Instagram. Ti ulesh tani dhe bën të gjitha postimet e një jave dhe të duaj vetëm 6 minuta. Do me thënë nëse do të duhet të harxoje 1 orë çdo ditë për të bërë një postim, ti ulesh dhe për 6 minuta ke skeduluar të gjithë postimet e tua, domethënë. Adela, ti ofron këtë shërbim vetëm klientëve apo bizneseve të mëdha apo edhe kanë individ të cilët kanë dëshirë ta kenë shërbimin tuaj dhe ti ofron këtë shërbim? Altropost është një platformë online ku çdo kush që e përdor Instagramin, mendojmë neve për arsye biznesi, por edhe blogera apo portale të ndryshme, mund të futen online, të krijojnë akauntin e tyre, ta lidhin akauntin e Altropostit me akauntin e tyre në Instagram dhe të fillojnë edhe të përdorin të gjitha featuresat që Altropost ofron. Është për biznes dhe kemi 3 paketa drejtuar 3 target grupeve të ndryshme. Okej, në rregull. Mirë, kthehemi pak edhe tek Leandro dhe Imba që janë këtu në studio me ne. Ketri Web, si kamsha e vogël Ketri. Nisi si Proactive Technology, pastaj vendosët që ta ndryshonit emrin, nga një emër po e quaj në anglisht dhe teknologjik si Proactive, në një emër të thjeshtë, të shpejt, siç është një ketër. Më trego pak Leandro, çfarë bëni juve te Ketri Web? Ne bëjmë zhvillim webi bashkë me gjithë shërbimet plotësuese që kjo nuk kupton, siç është hostimi, konsulenca, ndoshta se shumë klient nuk dinë se pak a shumë se çfarë do donin dhe duhet t'i ndihmojmë. Graphic design dhe gjithë këto gjëra që përfshihen në prezencën e një websajti. Dhe ka qenë e lehtë në fillim, sepse e ke nisur në fakt e aplikuar ti tek projekti UNDP. Nuk e kemi pasur shumë vështirë sepse ne të dy kemi pasur eksperiencë më përpara edhe jo, nuk ka qenë e vështirë. Ti ke mbaruar për informatikë ekonomike. Okej, po pyetja ime është kjo, pra, ti mbaron për informatikë ekonomike dhe shumë njerëz kërkojnë për një vend pune. Duan të bëhen IT diku në një bankë, në një televizion, pse jo etj. Ju vendosët të hapni një kompani. Më tregoni pak për këtë procesin, se si arritën përfundimin që ndoshta më mirë është të hapim një gjë tonën e të bëhemi vetë, po themi, padronët e vetes. Edhe unë kam filluar duke punuar diku tjetër, por pastaj me kalimin e kohës fitova eksperiencë dhe ndjeja një farë besimi që mund ta bëja edhe vetë atë që bëja në një kompani tjetër. E nisa, eci. Dhe tani po vazhdon. Tani punoni të dy bashkë apo jo? Po. Është edhe kjo iniciativa donë që shumë herë kanë njerëzit donë që duan të fillojnë një diçka të tyre që i shtyhen, besoj. Kështu që ne të dy e kemi këtë dhe kështu lindi. Çfarë ishte ideja? E biseduan bashkë, si lindi, domethënë sepse ka një ditë kur gjërat materializohen nga ëndrat që i kemi të gjithë dhe merret ai hapi ku shkohet edhe trokitën. Në atë kohë secili punonte më vete dhe menduam ndoshta të fillonim një diçka kështu pak e nga pak punonim kryesisht në internet apo me klientë që kishim këtu rreth rrotull në rrethin miqësor kam fjalën. Dhe kështu filloi me pak e nga pak, pastaj u zhvillum dhe tham hajde hapim një kompani se fillon njerëzit donin që të ishin të pajisur me fatura, po me gjëra do ndonjë një më tepër siguri që ofron një kompani. Jo vetëm punoshin po, ne filluam si freelancer, domethënë gjenim projekte vet, po pastaj duheshin fatura, filluam të kishim më tepër puna, duhej staf, na duhej një zyrë. Dhe u zgjeruam vetë, vazhdoj vetë, domethënë si proces. Ka qenë vështirë në fillim për të fituar besimin e klientëve, për të ardhur, për të trokitur tek ju në fundit jeni të dy të rinj, dhe ndoshta është janë pak mosbesues njerëzit kur shikojnë moshën e re të dikujt që do të ofrojë një të ca pleq. Po teknologjinë në fakt është vërtet. Ka qenë vështirë kjo hapat e para të fillimit? Shikoni, ne nuk e filluam, domethënë kishim pak punë sa për të thënë. Normalisht që kur je i ri në treg nuk ke ndoshta një portfolio apo diçka më konkrete për të treguar, kështu që kjo ndoshta besoj po krijon një farë skepticizmi, po megjithatë besoj se na kanë besuar njerëzit në përgjithësi. Kështu tani ju i keni klientët tuaj edhe mund të kemi edhe staf. E kuptoj. Mund të sa vet punsoni tani? Tani jemi 5. Ne të dy edhe 3 të tjerë. Kështu jo vetëm punsohesh, po punson edhe të tjerë, pra ju jeni kthyer tani. Nuk e di
kur mburren qeverit me shifrat e punësimit, janë edhe njerëz si ju, të pa kënduar, pa lavdëruar, po theni publikisht, cilët pa nga pak I bëjnë ato që tjenë. Të pyesim pak edhe Adelën, që besoj kemi në linjë, nëse për atë ka qenë e lehtë apo e vështirë, dhe mbi të gjitha ti si punon, ke njerëz që të ndihmojnë, ke ngritur ti stafin tënd, apo duke qenë se është një punë teknologjike, thuash ja del ti përpara kompjuterit dhe arrin të menaxhosh gjithçka, si funksionon? Absolutisht nuk jam e vetme, këto nuk janë, domethënë nëse ti do të bësh diçka dhe ta lançosh në lan global siç kemi ne synimet tona me Altropost, nuk jemi të vetëm, ne jemi 10 veta staf, ku përfshihet edhe stafi I agjencisë që kemi pasur më përpara me vllajën. Dhe punojmë dita ditës për të përmirësuar Altropost, për të përmirësuar platformën, për të shtuar featuresa, për të bërë të mundur që platforma që ne kemi krijuar nga ky vend I vogël si Shqipëria të konkurrojë në të njëjtat nivele siç janë edhe konkurrentët tanë për te oqeanit, sepse platforma si kjo e jona në Europë nuk ka dhe në botë janë shumë të pakta. Dhe prandaj edhe neve e vlerësojmë edhe mbështetjen e UNDP-s, sepse me buxhetin e tyre kemi hyrë në një treg si Italia, ku mundësitë janë me të vërtet shumë të mëdha dhe reagimi I tyre ndaj produktit tonë është me të vërtet shumë I mirë. Kështu që jeni fokusuar, si thua, tani më jashtë Shqipërisë edhe për ta eksportuar këtë produkt. Kjo ta bën ndoshta njëri ndër produktet e para teknologjike që eksportohen, po e quaj nga Shqipëria, sepse dëgjojmë vazhdimisht që ky është një lloj investimi për të ardhmen që bën në shumë vende në Evropë. Për shembull, ku një aplikacion ndërtohet diku në Estoni apo në Finland, dhe kjo pastaj bëhet, si thua, eksport kur hapet në gjithë botën. Nuk jemi të vetmit, ka edhe grupe të tjera apo startupe të tjera të cilët tashmë kanë hedhur hapet e para në një treg ndërkombëtar. Teknologjia është ajo që është e ardhmja dhe unë mendoj që ardhmja e Shqipërisë duhet të jetë e bazuar në teknologjinë e informacionit, të jep kushte shumë të mira pune, të jep fleksibilitet, të jep mundësinë që ti me dijet e tua të konkurosh në një treg global dhe të mos kesh asnjë gjë ndryshe nga një njerëz që mund të jetë në Amerikë, nëse dijet e tua konkurrojnë atë në fund fare për atë që merr produktin tënd, është biznes dhe ai shikon produktin që merr në fund edhe bën në fund disa zgjedhje. Kështu që duhen të jenë akoma dhe më të forta vlerësimet për të rinj që merren me teknologjinë. Komplimenta Adela. Faleminderit. Ndërkohë ty pyesim, është e vështirë fusha e teknologjisë, ka konkurrencë midis jush sepse sot I kishim të dy nga fusha. Ka shumë konkurrencë, po do të thënë janë shumë tani mos flas ndoshta me lavdëru veten, po ekziston shumë kjo donë që shumë nga që është e lehtë për të futur, duke qenë se ka platforma të ndryshme që ta lehtësojnë krijimin e një website-i, ka shumë dyndje, si në thënë, në një nivel pak më të ullët. Ndoshta janë pak ata që regjistojnë, apo jo do të thuash? Jo që regjistojnë, për të ofruar një produkt më cilësor. Po, do për të bërë ndoshta gjëra pak më të sofistikuara, të vështira. Jo se, po megjithatë në Shqipëri ka goxha cilësi besoj. Ndoshta kjo ka qenë dhe arsyeja që ne nuk e kemi pasur shumë të vështirë, sepse punonim custom, edhe custom në Shqipëri nuk ka shumë kompani. Pra ju e qepni dhe prisni website-in sipas trupit të klientit, dhe në përgjithësi për të punohet me shablonet gatshme. Kjo është domethënë që ka shumë konkurrencë dhe që është e vështirë. Dhe diferencën. Mirë, ne vërtet ju falenderojmë që ishit me ne në studio, na solli shembullin tuaj, natyrisht urojmë shumë suksese në këtë fushë që duket që ka gjithmonë të reja dhe besoj është edhe e vështirë për të rezistuar. Natyrisht falenderojmë edhe Adelën që e kishim në linjë të drejtë për drejtë. Adela, faleminderit, punë të mbarë dhe ty të urojmë suksese natyrisht me iniciativën tënde. Dhe është momenti për të mbyllur dhe për të falendruar edhe teleshikuesit. Është momenti e dashura Ulona që të themi mirëpafshim edhe për ditën e sotme, t'u lëmë një takim për nesër në orën 7 dhe jemi sërish këtu në Dita Jonë në ekranin e A2 CNN çdo ditë prapë. Kështu që shihemi nesër. Po, jeni në shoqërinë Alba Lishanit pas pak dhe ditarit dhe gjithçka që ofron A2 CNN, ne shihemi nesër në orën 7. Mirëpafshim. Unë jam Aurona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.